Mirëmëngjes të gjithëve miq të dashur, mirë se vini në Wake Upin e kësaj të mërkure. Mirëmëngjes, ja të kemi live në Wake Up, ashtu si dhe dje do të transmetojmë gjatë gjithë ditës së sotme këtë mëngjes atë se si është zgjuar i gjithë Shqipëria mbas atij tërmeti që në fakt na la një gjurmë. Na la një shije të hidhur, dikujt më shumë, dikujt më pak, ama e mërkura është shpallur ditë zije kombëtare dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë për të bashkuar dhimbjes edhe humbjes së jetëve nga tërmeti tragjik me cilin u zgjuam ditën e djeshme. Siç edhe Ori tha, do të kushtojmë vëmendje për gjatë 3 orëve zhvillimeve dhe se si jemi zgjuar sot dhe ku jemi me bilancin, qoftë në humbje jetësh, qoftë edhe në atë se çfarë ky tërmet ka lënë pas për të bërë një lloj bilanci dhe për ta qartësuar disi më shumë situatën. Sikurse ju e keni ndjekur hap pas hapi zhvillimet më të fundit që janë sjell në vëmendjen tuaj, një pjesë e mirë e atyre që janë prekur më shumti nga tërmeti e kanë kaluar natën jashtë apo në çadra në rastin më të mirë, kështu që do të ishte e udhës për të mësuar edhe këtë mëngjes se si do të jetë modi sot, duke qenë se ka nisur ky mëngjes me vranësira, që thot me re xeza në pjesën më të madhe të paktën të Tiranës për të mësuar më shumë edhe nëpër zonat e prekura nga tërmeti, kështu që i themi mirëmëngjes edhe koleges son Adiola Bani nga Metoal. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Si të kemi ty sot? Pas kësaj situatës së tërmetit, tronditi avion ende, kështu që është e kuptueshme që edhe orët që vijojnë sjellin një lloj qetësie. Dhe në nisjet programit, meqense jemi të tre bashk dhe meqense sot është shpallur ditë zije në nderim të viktimave të shkaktuara nga tërmeti i dieshëm, le të mbajmë 1 minutë heshtje. Flamujt janë ulur në gjysmë shtiz edhe që prej ditës djeshme në fakt kur edhe një pjesë e mirë e operacioneve të shpëtimit të personave që gjendeshin në rënoja kanë vijuar gjatë gjithë ditës, por edhe gjatë natës për të mësuar më shumë edhe vetëm pas pak se ku jemi deri tani. Ama Adiola, si do të jetë modi sot, dhe ti e di interesisht për Tiranën, po mbi gjitha për Durrësin edhe për gjithë zonat përreth. në fakt Isli moti sot do të vijojë me vranësira për pjesën më të madhe të territorit gjatë gjithë paradites, ndërsa mesdita dhe në vijim do të sjellë shtim të vranësirave fillimisht në zonat veriore dhe veri perëndimore duke na sjell edhe shira, dhe më pas gradualisht do të përfshin gjithë zonën perëndimore të territorit shqiptar gjatë orëve të pasdites dhe kryesisht gjatë natës, ku do të kemi shira sot, por edhe ditën e nesërme thuajse në të gjithë territorin do të kemi shira ditën e 28 nëntorit. Në fakt, për sa i përket temperaturave të ajrit, nuk kam pësuar luhatje të mëdha gjatë mëngjesit dhe nuk do të kenë ndryshime edhe gjatë mesditës, duke u luhatur nga 2 gradë Celsius mëngjesi ditën e sotme, ndërsa maksimumi pritet 18 gradë Celsius në zonat bregdetare, ndërsa dita e nesërme do të sjellë rritje gjatë mëngjesit dhe gjatë mesditës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 4 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumi pritet 19 gradë Celsius ditën e nesërme. Okej. Për sa i përket territorit të Kosovës, sot mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta gjatë gjithë ditës, ndërsa gjatë orëve të vona të mbrëmjes dhe dita e nesërme do të jenë me vranësira dhe rrebeshje shiu në Kosovë. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot nuk kam mësuar ndryshime gjatë mëngjesit dhe mesditës, por dita e nesërme do sjellë rritje në mëngjes, ndërsa rënje në mesditë duke u luhatur nga 4 gradë Celsius mëngjesi, ndërsa mesdita parashikohet të ngjisë termometri jo më shumë se 12 gradë Celsius në Kosovë. Okay. E qartë. Për gjithë ata njerëz që janë gjatë natës së djeshme, gjatë ditës së djeshme, gjatë ditës sotme, dhe nuk i dihet se deri kur do të vijojë situata që ata do të jenë pa banesa, do të jenë nën qiellin e hapur, duke parë nga qielli nëse do të ketë një përmirësim situatës tyre në lidhje me banesat e tyre, sigurisht çdo ditë
ne do të jemi të kujdesshëm për të dhënë një informacion të saktë dhe të qartë, sidomos në lidhje me motin. Kështu që Adiol të falenderojmë dhe do të dëgjohemi dhe shihemi sërish nesër. Ditë mbar Adiola, ndërkohë që jemi lajmëruar që edhe tani rreth orës 7 këtë mëngjes qeveria është mbledhur për diskutuar edhe për të vendosur se si do të procedohet më tej nëse do të kemi një edhe shpalljen e gjendjes jashtëzakonshme, kështu që do të përpiqemi të sjellim në çdo minutë informacionin më të ri edhe më të freskët që vjen lidhur me situatën. 7:10 minuta shënon ora e saktë. Vetëm pas pak do të jemi një sy edhe portaleve për të parë edhe bilancin që mediat e shkruara kanë bërë sa i takon situatës aktuale deri ku jemi. Dim që informacioni zyrtar 24 persona janë ata që kanë humbur jetën dhe nxjerr të pajetë nga rënojat. Ka patur një operacion të madh, të intensifikuar edhe me kushtet që ne kemi sa më shpejt jetë mundur për të nxjerr nga rënojat gjithë ata që kishin ngelur që prej mëngjesit, duke qenë se sa më shumë orët kalonin, aq më vështirë do të bëj nxjerrja e tyre të gjallë. Është punuar pa ndalim dhe pa pushim, ashtu siç edhe ka patur momente suksesi, nëse do të mund të quanim kështu, ato pak qaste kënaqësie teksa gjendej një nga personat dhe arrit të nxjerrë nga rënojat i gjallë, por jo të gjithja kanë dalë më pas me plagët e marrë në trup dhe me orët e shumëta që është dashur të qëndrojnë në ngërmadhe që t'ja dalin të shpëtojnë jetën e tyre qoftë edhe në spital. Ne ju uruam një mirëmëngjes, pra sa mund të jetë një mëngjes i mirë, megjithatë për pjesën tjetër të njerëzve që janë të detyruar të dalin tani këtë orë nga shtëpia për të shkuar drejt punës, ju paçi një ditë të mbar, edhe shpresojmë që bilanci të ngelet deri këtu. Ne jemi shumë të lumtur në fakt edhe pa diskutim që na ngazëllen ideja se si e gjithë Shqipëria sot është bërë bashkë, e gjithë Shqipëria sot është bërë një, edhe të gjithë fqinjët tanë qofshin këto nga vende të rëndësishme si Italia, Gjermania, Maqedonia, Greqia, por vëllezërit edhe motrat tonë të Kosovës pa diskutim që do të ishin të parat që do të mbrinin Shqipëri në këtë situatë teje tragjike. Të gjithë janë bërë bashkë, kanë mbledhur ndihma, kanë mbledhur ushqime, kanë hapur shtëpiat e tyre, kanë ofruar asistencë sa do të vogël ose të madhe, sa do të munden, në mënyrë që t'i vinë ndihmë të gjithë banorëve që janë jashtë shtëpiave të tyre, janë jashtë banesave të tyre, janë pas një shpresë. Për momentin nuk e din çfarë do të ndodhe, ndërkohë nuk kanë as edhe një mjet për siguruar qoftë ujë, por qoftë edhe ushqim. Ndërkohë shkojmë tek portalet e pa humbur kohë edhe jedhim një vështrim bashkë, i shkruajmë bashkë informacionet më të fundit përdisuara dhe të hedhura në faqet kryesore. Kemi lajmin e parë tek topvizchannel.tv që i takon orëve të fundit. 19 orë nën rënoja shpëtohet Klajdi Qato. Edhe ka një reagim të presidentit Meta sa i takon një prej shpëtimeve, një prej rasteve kur Klajdi i zënë në rënoja është arritur nxjerrjet jashtë fatmirësisht gjallë edhe në shëndet plot përpos ndonjë dëmtimi të mundshëm. Ka një reagim të presidentit Meta, ndërkohë niset autobusi i parë, familjet e Durrësit nisen për në Kosovë, sikurse edhe ori përmendi një pjesë e mirë e atyre që kanë ngelur pa banesë edhe në pamundësi për të strehuar diku tjetër, kanë qenë të mirëpritur edhe vëllezërit nga Kosova kanë hapur dyert e tyre për qenë pjesë e ndihmës. Është një ndihmë që është shumë e madhe që vjen edhe nga Kosova, ishte sigurisht e pritshme edhe imagjinueshme që do të ndodhte ky sensibilizim i madh, por pa diskutim që hapja e shtëpive nga shumë qytetarë, mbledhja e ndihmave, ushqimeve, veshmbathjeve edhe ardhja menjëherë në ndihmë të qytetarëve jo vetëm nga Prishtina, por nga e gjithë Kosova është me të vërtetë emocionuese, pasi tregon një sensibilizim që është i pakufit pa diskutim. Kemi edhe lajmin e radhës tek topvizchannel.tv, helikopteri nga Italia ulet në Durrës, janë edhe pamjet ndihmës që vjen nga Italia. Një prej rasteve që ka bërë buj, historia tragjike e piktores, vite më parë i kishte vdekur burri, vajza 8 vjeç i vdes në rënoja, vet humbi jetën në spital. Ka qenë kjo e re, e cila për fat keq humbi jetën, është nxjerr e fundit nga familja e saj pas vajzës 8 vjeçare, është nxjerr nga rënojat, por fatkeqësisht ka humbur jetën në spital disa orë më vonë.
Tërmeti ka qenë 6.4 ball me magnitudë 6.4, 24 janë viktimat e konfirmuara në rrugë zyrtare deri më tani, kur jemi 24 orë, më shumë se 24 orë pas tërmetit. Ndihmoni familjet e goditur nga tërmeti, numrat e llogarisë Top Channel i keni edhe në këtë seksion të faqes kryesore të Top Channel. Identifikohen edhe një pjesë e viktimave, 10 raporton Top Channel të viktimave që janë shpallur të vdekura por të pa identifikuara për shkak se kuptohet rrëmuja bënd veten edhe kaosi bënd veten, edhe ishte pamundur të identifikoheshin trupat e personave që gjatë operacionit të shpëtimit u nxorën gjallë gjatë orëve të ditës dje. Mbri në rinas ekipi ekspertëve të emergjencave civile greke. Prishtina solidarizohet, mbledhin ndihmë për familjet e prekura nga tërmeti. Kaq sa i takon Top Vis Channel.tv. Shkojmë tek Gazeta Shqip për të lexuar 20 orë i bllokuar ja reagimi Klajdi Qatos pasi doli nga rënojat. Ndodh mrekullia shpëtohet pas 20 orësh në rënoja Klajdi Qato. Ka humbur këmbët në aksident, vjen përëndim nga Kosova në Durrës, është një prej personave të solidarizuar i cili ka qenë pjesë e gjithë ndihmës së ardhur edhe për te kufirit. Tjetër ndihmë nga fqinjët helikopteri nga Italian ulet në Durrës. Ndërkohë teksa e vëmendja ka qenë edhe në deklaratat që sismologët të famshëm shqiptar kanë dhënë, vështirë të ketë goditje tjetër të fortë, ka qenë apeli për qetësi dhënë nga sismologu Raportim ditën e djeshme. Shkon në 24 numri viktimave, nxirret një trup i pajet nga rënojat, edhe viktima 24 u shënua në Thuman, prej andej nga rënojat atje u nxorë edhe viktima 24. Tek Gazeta Shqiptare shkojmë tani për të lexuar vajzën 8 vjeçe piktoria vdes pasi u nxorë nga rënojat, vite më parë i kishte vdekur bashkëshorti. Rama nuk u mbrastin pa shqyrtuar metën ambasadat i vumë në shënjesër të turpshme, ata na qëndruan pranë. Fluturova fëmijët nga dritarja më i vogli 3 vjeç, banorët në prezë rrëfejnë 30 sekondat e ferrit, do të flem jashtë. Sikur se keni parë edhe kalan e prezës në foto që kanë qarkulluar ditën e djeshme, por do të shohim edhe rrugës sa kanë qenë dëmtimet në fakt në këtë kala për të kuptuar edhe situatën atje. Por le të themi të vërtetën dhe të tregojmë sinqert që nuk bën përjashtim nga edhe preza nga zonat më të prekura nga cilat kemi marrë edhe informacion për gjatë gjithë ditës djeshme, të njëjtën gjë do të bëjmë edhe këtë mëngjes. Sismologu Ormani, paniku do të vijojë, tërmeti më i fuqishëm i dekadave të fundit ky që u regjistrua ditën e djeshme. Aman më nxirrni vllajin, lutja dëshpëruese në Thuman për Kryeministrin Rama, tek Gazeta Shqiptare. Pamjet apokaliptike, gjithçka e rënuar, ja çfarë la pas tërmeti frikshëm. Keni video në brendësi të Gazeta Shqiptare, kështu raporton edhe materialin e radhës. Tërmeti faqja prestigjioze, baraz me 3 bomba atomike ose 60.000 ton eksploziv TNT. E keni në brendësi të Gazetës Shqiptare këtë lajm. Dalin 2 viktimat në Thuman të pranishmit për loten kur shohin trupin e 3 vjeçares. Frikë për viktima tjera janë lajmet që janë përdisuar orë pas ore edhe te Gazeta Shqiptare dhe tek gjitha portalet që po shohim tani bashk. 11 zhdukur në Durrës, vijojnë kërkimet në rënoja, ka qenë lajmi i pasqyruar në hapësirën kryesore të Gazetës Shqiptare. Ndërkohë ne kalojmë tek panorama edhe i hedhim një vështrim. 25 vjeçari nxirret pas 21 orësh nga rënojat, bëhet fjalë për Klajdi Qaton, edhe këtë lajm e hasëm edhe në portalet paraardhëse. Sismologu thirrje për qetësi, vështirë të ketë goditje tjetër të fortë, edhe vështirë të qetësosh shpirtat e trazuar të qytetarëve të cilët në fakt kanë mbushur rrugët edhe mbrëmjen e djeshme, një pjesë e mirë prej tyre, sidomos në zonat pranë epiqendrës, ka qenë shumë e vështirë që ti bindje, ti drejtoheshin banesave pas orëve të tmerrit që përjetuan mëngjesin e djeshëm. Humbën jetën në një hotel në Durrës, pas tërmetit nxirret nga rënoja edhe vllai i dytë nga Gjilani për fat keq. Pasojat e tërmetit, basha pranë familjes Lala në Durrës, situatë dramatike në rënojat e banesës. Refuzoi maskën e oksigjenit në Barel Rama, ky zjarrfikës nga Vlora është hero.
Epiqendra e tërmetit ka qenë 9 ball, flet sismologu i njohur. Pasojat mund të ishin shumë më të mëdha. Kush është nëna 30 vjeçare që vdiq në spital disa orë pas së bijes? Piktoria kishte humbur edhe bashkëshortin. Sikurse e cekëm edhe më parë, qytetarët flen nëpër makina anës rrugës. Ky lajm flet për aksin Tiranë-Elbasan, si një aks që ka një gjerësi të konsiderueshme edhe ndoshta le të themi ky strehim në thonjza e përkohshëm atje ishte më i kollajt krahasimisht me vende të tjera, por kjo nuk i ka penguar njerëzit që edhe të drejtojnë rrugëve të ndryshme ku kanë patur mundësi për të izoluar në makinat e tyre dhe për të kaluar orët e mbrëmjes që kanë qenë deri diku edhe pa asnjë lloj paralajmërimi, por kanë qenë me panik edhe me frikë për jetën, sidomos pas pamjeve të cilat na shoqëruan përgjatë gjithë ditës së dieshme që vështirë të harrohen. Ndërkohë, tërmeti me pasojë shkatrimtare që goditi Durrësin, sismologu do të ketë një numër të madh pas goditjesh. Në fakt ky është lajm i djeshëm, kështu që ka qenë i papërdisuar tek Panorama. Ndërkohë e lëm pas Panoramën edhe shkojmë bashkë tek gazetatema.net. Ra ky tërmet e upam është lajmi i parë që lexoni aty. Mëtej vijojmë me Rama viziton të plagosurit tek trauma, thumbon metën, ambasadat që u vun shënjestër, nejse jeta e shkurtër për të bërë gam-gam. Qytetarët kalojnë natën në rrugë nga frika e tërmetit, është një pasqyrim i mbrëmjes djeshme situatës së dyndjes së njerëzve nëpër automjetet e tyre edhe mbi gjitha nëpër rrugë të hapura, ku rreziku është edhe më i të paktën nga një frikë e mundshme. Tërmeti Macron mesazh në Shqip, Franca është sot solidare me Shqipërinë, po dërgojnë menjëherë ekipet sigurisë civile. Dimri nuk kalohet dot as në qell të hapur as në tenda. Rama, qeveria do në shkruaj marrëveshje me strukturat hoteliere për të strehuar qytetarët. Shohim edhe informacionet më të fundit që do të vinë edhe nga Mbledhja e Qeverisë e paralajmëruar për këtë mëngjes për rreth orës 7. Kështu që lajmet që ju sjellim tani nga portalet do të përgjithësohen edhe me informacionin që do të mbërri në redaksi nga gazetarët tanë. Kur dridhesh ti, ne s'bajmë gjumë Shqipni. Video me dron, tërmeti fuqishëm shkatron pallatet në Thuman. Fotot tronditse pamje apokaliptike pas tërmetit fuqishëm. Përse ndodhin tërmetet në Shqipëri, e lexoni tek Gazeta Tema këtë lajm, teksa ne shkojmë edhe tek politiko.al. Politiko thot në hapësirën kryesore në Thuman mes thonjve të vdekjes dhe duarve të jetës. Tërmeti fuqishëm tek politiko.al shihni si është dëmtuar kalaja e Prezës në Tiranë. Dita e tërmetit, por edhe solidaritetit nga teatri tek bashkia dhe spitalet private ja ku ofrohet ndihmë në Tiranë. Informacion që fal rrjeteve sociale ka qenë e mundur të përhapet me shpejtësi edhe faltyre. Më në fundi i shohim edhe anën pozitive. Pasi u shem nga tërmeti, pronari i hotelit 6 katësh në Durrës ka dhënë alarmin ditën e djeshme. Në fakt poshtë rrënojave ka bombula gazi 250 litra. Ka qenë një zonë pranë shkëmbit Kavajës, mos gaboj, u bë thirrje për banorët rreth e qark, ata që jetojnë aty, të kenë mundësi edhe të lëvizin pasi situata nuk ishte e sigurt. Andej pari, fati brishti nënës dhe vajzës saj, 8 vjeçare që humbën jetën nga tërmeti. Vion politiko me Budina akuzon qeverinë pa shpirt lë njerëzit në mëshirë të fatit. Duni do të ketë të tjera tërmete përse ky i djeshmi ishte shkatrimtar. Shkojmë tek Rama tregon për zjarfiksin unik, la oksigjenin e u kthye tek gërmada deri në frymën e fundit. Basha nuk i kursen vlerësimet për njësitë speciale nga Kosova dhe Greqia. Tek politiko vjojmë lexojmë Bashkia e Tiranës anullon festimet për natën e bardhë, Velia ka një kërkesë për qytetarët. Tek Gazeta Mapo ndërkohë më jep një cigare, vdes i riu në Thuman, rritet numri i viktimave. Misteri si qëndroi në ajër 8 orë, familja lara dhe nuk u shpëtua dot. Tërmeti shkatrues 6.4 ball, 27 nëntori ditë zie kombëtare. Në Nebir të pajet në Thuman 20 është lajmi i papërditësuar edhe këtë mëngjes te Gazeta Mapo, ama 24 ka shkuar numri i të vdekurve
si pasojë e tërmetit djeshëm me gjenerator. Shikoni si vjon procesi i shpëtimit në Durrës, edhe në Durrës në një prej pallateve që është shembur vjon operacione edhe në këtë moment që flasim, edhe vend pas pak do të shkojmë në Durrës nëpërmjet një lidhje për të parë më shumë dhe për të mësuar më shumë. Thuman një rast dramatik që mund të ishte shmangur nga bashkia, raporton gazetamapo.al. Operacione shpëtimi edhe natën, 3 zonat ku po kërkohet. Më shumë detaje tek Mapo, teksa ne shkojmë edhe tek lapsi.al. Parashikimi i seizmologut shqiptar do të ketë sërish goditje me intensitet të madh, por përpara se të lexojmë vetëm titujt, do i lutesh shumë gjithë njerëzve që edhe në këtë moment janë me panik të mos të lexoni çdo lloj gjë, të merrni informacionin që është i nevojshëm dhe ta përpunoni paksa, mos merrni titujt që hasim fakt shpesh do të ketë sërish goditje, ama ky është kur flet eksperti, imazhe trënda i riu kërkon një cigare në rënoj dhe mbyll syt për jetë. Këto ishin një pjesë e mirë e lajmeve kryesore nga portalet kryesore nga vendi për të mësuar më shumë. Ne do t'i shohim sërish për të parë minutë pas minute updateimin me të gjitha lajmet dhe informacionet e rëndësishme që duam përcjellim tek ju, ndërkohë që ashtu siç Isli tha, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë në Durrës ku kemi gazetarin ton Top Channel Andi Bora, i cili ndodhet në mos gaboj pranë pallatit ku ende vijojnë kërkimet dhe operacionet kërkim-shpëtim. Andi, mirëmëngjes, na thuaj fiks ku je dhe si është situata? Andi, një sekond. Kemi një problem, po tani dëgjoj. Okej, Andi, vetëm ndoshta pak sekonda sa të bëjmë gati lidhjen që të kemi mundësi e të dëgjojmë raportimin që vjen prej teje nga qyteti i Durrësit. Ka qenë një natë e gjatë edhe për mediat edhe për gazetarët që e kanë ndjekur situatën minutë pas minuti në zonat në zonat kryesore. Operacionet kanë vijuar gjatë gjithë natës, nuk është pezulluar në asnjë sekond asnjë nga operacionet e kërkim-shpëtimit nga të gjitha forcat që ndodhen jo vetëm edhe nga gjithë vullnetarët dhe qytetarët që në fakt nuk janë kursyer në asnjë sekond për të bërë pjesë me ta edhe për të ndihmuar në shpresën për të shpëtuar cilin do të jetë e mundur për të shpëtuar nga rrënojat dhe gërmadhat që nga dita e djeshme edhe ditën e sotme, sa duket do të vijoj operacioni kërkim-shpëtimit që të ketë sa më shumë të shpëtuar. Ka ende familjarë që ndodhen nën gërmadha, ka ende persona të cilët janë të pa identifikuar dhe që kërkojnë ndihmë dhe asistencë. Është punuar gjatë edhe të gjithë, sigurisht që janë të sfilitur edhe në ambientet ku janë vendosur çadrat për të ndihmuar familjarët dhe banorët të cilët kanë mbetur jashtë shtëpive të tyre. Situatat nuk janë dhe aq të mira, ka nevojë për shumë gjëra, ka nevojë për ushqim, ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për veshmbathje në mënyrë që të kalohet çdo minutë që përveç se është e vështirë, është dhe e dhimbshme. E vërtet, teksa na kanë po, tentojmë edhe një herë Andin sepse duhet dëgjojmë tani. Andi, mirëmëngjes edhe një herë Andi, tani dëgjohemi. Një vajzë studente rreth moshës 20 vjeç, më pas patëm vajzën 8 vjeçare e cila doli e pajet, më pas pati moment gëzimi ku e ëma saj Diana Meçe rreth 30 vjeç doli e gjallë, por përfatkeqësisht Po Andi, po, të dëgjojmë. Okej, pati moment gëzimi pasi Diana Meçe 30 vjeç doli e gjallë, por fatkeqësisht u mbledh në spital. Më pas patëm pak orë më vonë patëm edhe një djalë tjetër pra rreth moshës 24-25 vjeç, i cili fatkeqësisht doli dhe ai pa jetë. Por nga një informacion me cilin unë kam së fundmi nga, me sa duket ka dhe një moment përplasje.
Ka janë familjarë që duhet janë të tensionuar. Është më së kuptueshme, ka edhe Në familjarë forca policore aty që, okay. Po, ka familjarë. Patjetër janë dhe forcat rënea këtu, të cilat shpresojmë ta shuajnë këtë konflikt. Është një situatë vërtet le të themi është shqetësuese. Tensioni ka rritur në nivele të larta. Është presin në ankth. Andi po tregoje për një prej trejave që kam informacion nga trupat ushtarake që më tha se është nxjerrë edhe një trup tjetër rreth natës, domethënë për të shkuar kështu në 5 viktima, por megjithatë mbetet një informacion të cilin unë do të duhet ta konfirmoj përsëri. Ne Andi do të jemi në lidhje gjatë gjithë ditës, po. Atëherë, siç mund të shihet tashmë kanë filluar kanë filluar punën pra mjetet e rënda për heqjen e inertave, do të bëhet e mundur heqja e të gjithë inertave deri në pikën e fundit dhe të shpresojmë që gjithë secili që do të mund të jetë brenda të dalë gjallë. Kjo është shpresa jonë, ndërkaq dyshohet për rreth deri në 3-4 persona të cilët të jenë të bllokuar nën këto rënoja. Megjithatë, edhe këto janë informacione të cilat normalisht mbeten të pakonfirmuara për vetë faktin se edhe banorët apo komshinë dhe familjarët janë ende të paqartë për situatën që po ndodh. Andi, do duhet të ishte në fakt i sakt edhe familjarët po na kërkojnë. Po, çfarë po kërkojnë? Më thuaj? Çfarë po kërkojnë familjarët? Familjarët po kërkojnë që ne të largohemi, kështu që Okej, për të mos dashur të shtojmë tensionin aty, Andi, të falenderojmë edhe do rilidhemi. Do rilidhemi për të sqaruar gjithë njerëzit. Ishim Andi Borën në Durrës, por ju e dini shumë mirë sikurse keni qëndruar me mediat për t'u informuar, sidomos pjesa tjetër që nuk ka qenë pranë epiqendrës tërmetit dhe pranë zonave ku në fakt janë duke kryer operacionet e shpëtimit. Media është duke bërë punën e vet për të pasqyruar situatën mbi gjitha kur ditën e dieshme kemi qenë në diskutim edhe i kemi mshuar fort faktit që nuk kemi patur informacion zyrtar nga institucionet edhe nga autoritetet cilat mund të jenë përgjegjëse dhe të afta për ta mbledhur informacionin dhe për ta shpërndarë. Një pjesë e mirë e gjitha mediave dhe gazetarëve kanë qenë aty për të raportuar kohë pas kohe dhe për të kuptuar që është shumë e nevojshme informacion pas një situate tragjike me pasoja apokaliptike si kjo. Është tragjedi shumë e madhe dhe të gjithë janë sensibilizuar për të bërë bashkë në ndihmë të gjithë banorëve që sot janë gdhirë në këtë tragjedi të madhe që ka ndodhur për shkak të tërmetit 6.4 të shkallës Richter që ra pikërisht gjatë orëve të para të mëngjesit të natës së mbrëmshme, ndërkohë që janë bërë të gjithë bashk, janë numra llogarish, janë në dispozicion, janë mundësi për të ndihmuar, janë thirrje për të ndihmuar dhe në fakt shumë kush edhe pothuajse të gjithë janë munduar që në një mënyrë ose në një tjetër të sensibilizohen me këtë rast tragjik në fakt për të ndihmuar sado është e mundur, qoftë me pak, qoftë me shumë. Në ditë të tilla gjithçka e bën diferencën dhe është ndihmë e madhe, kështu që absolutisht të gjithë ata që e kanë mundësinë qoftë edhe për ushqim, për veshmbathje, për mundësi monetare të ndihmojnë edhe sot të bëhen bashkë për të dhënë një shans më shumë gjithë banorëve që janë në këto ditëzia. Ndërkohë kemi edhe kolegun ton Andi Bora, i cili është duke hasur edhe në një lloj konflikti me banorët atje. Ne i mirëkuptuam realisht edhe situata është jashtëzakonisht e tensionuar atje, por të përpiqemi të kuptojmë edhe me një lloj qetësie nëse do të mund ta gjenim, sepse vështirë më saktë është të kollajt flitet nga studio, por ti në terren është totalisht tjetër gjë, por në përpjekje për të marrë informacion nga gazetarët në terren ka edhe momente të tilla, kështu që gazetaria i përball edhe këto gjëra, por kur flasim për një kolegë i cili është përpjekur të raportoj sa herë është mundur dhe sa herë nuk është mundur ngjarjen nga terreni dhe informacionin më të freskët për ta sjellë në studio dhe më pas ne për ta ndarë bashkë me gjithë ju. Nuk e kuptuam saktësisht çfarë po ndodh aty dhe çfarë tensionoi situata, por do ta pyesim Andin në vijim për ditur pse ishte ky tension edhe ky konflikt teksa ne ishim edhe në atë raportim live nga një nga zonat ku është shëmbur pallati dhe ende vazhdojnë operacione
kërkim-shpëtimi. Ka dhe një informacion përpas se shkojmë publicitet nga konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë që rreth orës 1:30 është e konfirmuar, në fakt është arritur nxirret një burr nga Rënoja, pikërisht në qytetin e Durrësit, kështu që një tjetër lajm i mirë dhe është për ta thënë teksa numri i viktimave me kalimin e natës është rritur për fat keq, po edhe numri i personave të nxjerr dhe të shpëtuar nga Rënojat është rritur njëkohësisht, kështu që po le të shpresojmë që do t'ja dalim ban plagëve edhe lëndimeve edhe në spital për të shpëtuar jetën. Do dalemi vetëm për pak një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më njëherë më pas në Wake Up Live. Rikthehemi në program miq, ora shënon 7:41 me Orin, na është bashkuar sot kolegu Denis Durnjaja, do të jemi me të për gjatë minutave në vijim për të diskutuar edhe për të ndjekur hap pas hapi gjithë zhvillimin e këtij mëngjesi kur jemi më shumë se 24 orë pas tërmetit me pasuja të rënda që preku vendin ton, edhe qëndrojmë me të. Ju tham pak minuta më parë niset programit që mbledhja e qeverisë ishte lajmëruar në orën 7 dhe në fakt është duke u mbajtur në këto momente. Mirëmëngjes Denis, mirë se vjen program. Mirëmëngjes Denis, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Shkojmë disa minuta për të dëgjuar dhe për të parë çfarë ndodh. Nevojshëm dhe domosdoshmërinë për të mos e shkëputur asnjë sekondë vëmendjen nga situata akute aktuale. Dhe prandaj unë besoj se meritojnë të shihen edhe të përjetohen si 2 ditë solidariteti kombëtar, ku respekti për të shkuarën që ato mishërojnë të njësohet me kontributin e gjithkujt që ka në zemër nevojën për të kontribuar në funksion të lehtësimit, urimit dhe shërimit të plagëve të mëdha që ka hapur kjo tragjedi. Dhe për këtë, duke pasur parasysh edhe numrin e jashtëzakonshëm të kërkesave, të pyetjeve, të interesimeve nga gjithë rruzulli toksor i bashk kombësve tanë, i bashkëqytetarëve tanë, se si dhe se ku mund të kontribuojnë, dhe duke pas parasysh edhe nevojën për të bërë maksimumin që asnjë kontribut të mos tretet në konfuzion, asnjë ndihmë të mos marrë drejtim gabuar. Ne kemi përgatitur një adresë të vetme në platformën i Albania për të gjithë ata që duan të kontribuojnë në të gjitha format. Një adresë vetme që mundëson përqendrimin e të gjithë kontributeve dhe ndihmave tek struktura e posaçme shtetërore e emergjenca, mundëson inventar dhe transparencë të plot për çdo ndihmë dhe lehtëson jashtëzakonisht shumë rrugën e dhënies ndihmës. Është kam dhe këtu përveç se në ekran, po mund të është faqja hyrëse e platformës digjitale të Qeverisë, të shtetit i Albania, ku ka 3 rubrika. Njëra është rubrika e dhurimit online, të çfarëdo shume nga €1 apo $1 apo $1 në varësi nga vendi ku jepet kontributi deri në sado qoftë i lind në zemrën e secilit, në një rrugë shumë të shpejtë dhe shumë të thjeshtë, për të mos lënë vetëm rrugën
tjetër që është rruga e dytë e kontributeve në llogari bankare. Sepse jo të gjithë. Ndërkohë kanë kaluar 46 minuta nga ora 7 kur ishte lajmëruar edhe nisja e mbledhjes kabinetit qeveritar. Kryeministri i vendit Andi Rama ka mbledhur një mbledhje të jashtëzakonshme kabinetin për të bërë bilancin e këtyre 24 orëve të fundit, edhe teksa është bërë bilanci, mbi gjitha që është edhe kryesori bilancin e njerëz. Gjatë kësaj mbledhje deri në këtë moment kreu i qeverisë ka pohuar se kanë qenë 45 persona të shfëtuar nga rënojat, duke u nxjerrë fatmirësisht të gjallë, teksa ka theksuar se edhe orët që kemi kaluar këto 24 orët e fundit ka qenë më të errtat të jetës sonë. Denis, e kuptueshme mbledhja do të vinte sot, pasi dje ka qenë një ditë aksioni edhe një ditë mobilizimi, ku nuk linte vend për diçka tjetër përveç se edhe të instancave për të qenë në terren edhe për të parë nga afër. Në fakt, kryeministri me sapo dëgjoja apo ndiqja tani në këto momente, shpalli ditën e zisë kombëtare, një ditë zgjedh, tha duhet kishim 3 në fakt, po për shkak të koincidencës me festat kombëtare, 75 vjetorit çlirimit të ditës e pavarësisë, u shpall një ditë zgjedhje kombëtare që besoj do të jetë ditën e nesërme. Kosova e shpalli sot për hir të vërtetës, mban zi kombëtare sot, u shpall që ditën e ndjeshme, ndërkohë që në mënyrë korteziale kryeministri ka rreshtuar gjitha falënderimet korteziale për kontributorët që kanë ardhur nga jashtë për të ndihmuar me asistencë teknike në terren, sepse tashmë në fakt gjithçka tjetër përveç kërkimit dhe shpëtimit të jetëve është po themi dorës dytë. Gjitha këto falënderimet e gjithçka tjetër është një gjë që duhet bërë, por në fakt nuk është ajo më themelorja. Më themelorja është që të shpëtohen jetët e mundura. Orët kalojnë dhe çdo orë që kalon tani e bën më të vështirë shpresën për jetë të shpëtuara. Ka qenë një garë kundër kohës, edhe çështja sikurse edhe eksperjenca ka treguar. Në të tilla raste është e tillë situata. Domethënë edhe kjo nuk është një sfidë vetëm për ne, kanë kaluar edhe shtete tjera. E kaloi Italia, sikurse e dim të gjithë atë sfidë të jashtëzakonshme në Aquila, ku toka nuk ndalej për muaj me radhë, ndërkohë që viktimat ishin edhe atje me numër shumë të madh. Çështja është që për fat keq edhe moti nuk është klima. Në favor. Vjen dhe ftohet, edhe nata është shumë e ftohtë, në rënoja, betoni, temperatura zbret akoma më shumë se sa që është në realitet. Më raportojnë që ka një tjetër viktim, por jo zyrtarisht, një burr ka humbur jetën nga thumana në spital, kështu që me sa duket dita e sotme do të vazhdoj të na shfaq një bilanc edhe më të rënduar. Ka një lloj frike në këtë çështje për shkak të 9 personave që janë të konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë që janë në terapi intensive, që thonë në mbikëqyrje intensive në spital, kanë marrë ndihmë atje, por për momentin nuk mund të flitet nga ana e stafit mjekësor për siguri për jetën e tyre. Sepse gjendja e tyre nuk është e stabilizuar dhe është në parametra të paqëndrueshëm, kështu që kjo do të thotë nga çasti në çast mund të vinë lajme që mund të rëndojnë bilancin e viktimave. Ne nuk do ta dëshironim këtë, por gjithsesi duhet përgatitemi në fakt për një bilanc edhe më të rënduar të viktimave. Por thash edhe një herë, ajo që është më e rëndësishme është se çfarë ndodh në rënoja, se çfarë do të bëhet sot për të shpëtuar qoftë dhe një jetë vetëm me njerëzish. Dhe qëndrojmë këtu, Denis, kemi gati Sidorela Gjoni që është gjithashtu në Durrës, ajo na tregon se ku ndodhet konkretisht dhe si është situata këtë mëngjes atje. Mirëmëngjes Sidorela. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, unë ndodhem pikërisht tek ish hotel Miramar, ku në fakt puna po vazhdon dhe siç më kanë bërë me dije të paktën forcat e kërkim-shpëtimit këtu, puna nuk është ndalur 24 orë, nuk ka pasur asnjë çast pushimi dhe në fakt vijohet të kërkohet sigurisht për të shpëtuar jetë njerëzish. Mendohet që është edhe një person rreth 55 vjeç, ish punonjës i hotelit Miramar, i cili mendohet se ndodhet në katin e 3 dhe është pikërisht ajo që po ndodh në këto momente, po përpiqen të heqin pjesën e tavanit të katit 4, më falni, dyshemes katit 4 dhe tavanin e katit të 3 në mënyrë që të kenë një pamje më të qartë dhe të shohin nëse është apo jo realisht 55 vjeçari pikërisht aty. Mbetet në pikpyetje nëse është apo jo, kjo për shkak sepse familjarët të tij nuk kanë bërë kërkesë, duke deklaruar se është zhdukur apo nuk e kanë takuar apo diçka e tillë. Është vetë pronari i hotelit Miramar i cili është i sigurt se personi 55 vjeçar, zotëria ndodhet pikërisht në katin e 3. Po punojnë forcat
turke, maqedonase, kosovare dhe sigurisht edhe ato shqiptare që nuk kanë dalur për 24 orësh pikërisht kërkimin. Mbeturinash duhet të thënë. Po, duke qenë se janë ekspertë din ata ndoshta nga njohuritë e ndërtesës. Patjetër, Sidorela, përveç këtij rasti për cilin po kërkohet, ka denuncime apo lajmërime nga familjarë të ndryshëm për persona ende me të cilët ata nuk kanë kontakt, ka ende persona të humbur që nuk gjenden ku janë? Jo, të paktën tek ish hotel Miramar nuk ka, përveç këtij personi që po kërkojnë, sigurisht që forcat do të shkojnë deri në katin e fundit për të kërkuar, megjithatë mendohet që vetëm zotëria 55 vjeç gjendet në katin e tretë dhe ky është momenti kur në fakt më herët u përpoqën me mjete të rënda të ishnin komplet shtresën e dyshemesë së katit 4 dhe tavanit të katit të tretë, por ajo u thye në mes e për këtë arsye puna do të vonoj, nuk do t'i qet aq lehtë sa që mendua dhe do të marrë më tepër kohë. Sidorela, ka dhënë shenja jete zotëria që është nën rënoja që dyshohet se është aty, do të nuk ka kontakt me të, nuk dëgjohet zëri. Është vetëm lajmërimi pronarit. Ideja e referencës se ai mund të jetë aty. Pra vetëm dyshohet se ai mund të jetë aty. Ai mund të jetë aty, megjithatë pronari është i sigurt që zotëria është atje. Për këtë arsye edhe me çfarë kam komunikuar të paktën në mënyrë direkte me punonjësit e policisë apo të forcave, më kanë komunikuar që janë të bindur që zotëria është atje. Po çfarë ka ndodhur gjatë natës në zonë? Banorët kanë qenë të qetë, kanë ndenjur jashtë, janë futur në shtëpitë e tyre, si ka qenë? Na përshkruaj pak si ka qenë situata në zonën ku ti je. Në fakt është situatë pak e frikshme të paktën në këtë rrugë, duke qenë se në krahun tjetër përballë ish hotel Miramar ndodhet hotel Lubiana, që është në një gjendje tepër të rënduar. Do të thënë mjafton një tërmet i lehtë që ajo të rrëzohet, është gjysma e rrëzuar dhe kjo në fakt kjo tremb. A mund ta fokusojmë pak Sidorela, lutem, nëse mundemi? Duke qenë se situata në këtë moment e shohim. Na ndihmon operatori për të jetur një vështrim edhe një zone që është lajmëruar dhe ditën e dieshme, në fakt ka qenë vetë pronari ai që ka deklaruar se aty pranë ka edhe një bombull gazi që mban 250 litra gaz, edhe është bërë lajmërimi Për këtë dua të t'informoj. Po, më thuaj. Kam folur me persona të cilët janë kujdesur që të largojnë këtë bombull gazi dhe pak më herët kam parë një komunikim mes zjarfikësve dhe policisë shqiptare. Policia pretendon se ajo bombull gazi është hequr ditën e dieshme, ndërsa zjarfikësit kërkojnë të bëjnë dhe një kërkim të fundit në mënyrë që të zbulojnë nëse është realisht e hequr bombulla e gazit apo jo, sepse ata nuk janë ende të bindur 100% që është hequr bombulla e gazit nga hotel Lubiana. Por policia siguron që nuk është matje. Sidorela, ndërkohë gjatë natës ka patur njoftime se banorë në moshë të moshuar, familjarë cilët nuk mundeshin të lëviznin, kanë qenë pranë hotel Lubianës në kërkim gjatë gjithë kohës të ndihmës për ushqim, për veshmbathje dhe për të patur një ndihmë për t'ia dalë natës. A ke informacion lidhje me këtë? Kanë marrë ata një ndihmë? Jo, në fakt ka pasur kanë qenë të shumt persona të cilët kanë qëndruar për gjatë gjithë kohës përballë hotel Lubianës, ndoshta jo vetëm për të kërkuar ndihmë, por edhe për të parë se çfarë ndodh në anën tjetër tek ish hotel Miramar, ku presin të shohin nëse do të ketë ende njerëz të shpëtuar që ndodhen ndoshta në rrënojat e ish hotel Miramar. Sidorela, ne të falenderojmë dhe besoj do të rilidhemi sërish bashkë në vijim të këtij transmetimi drejt për drejt për të parë se si vijon gjithë procedura edhe procesi gjatë kërkim-shpëtimit, operacionit që vijon gjithë natës edhe këtë mëngjes, kështu që do të jemi sërish bashkë. Punë të mbarë, Sidorela, i rikthehemi pas lidhjes direkte me Durrësin edhe mbledhjes Qeverisë, lajmëruar ka filluar që prej orës 7 mëngjesit, shkojmë aty sikurse bëm edhe pak më parë. Në dispozicion një infrastrukturë ndihmet shpejt ose sistemimit shpejt për 1450 banor në zonën e qytetit Durrësit dhe për 700 banor në zonën e Thumanës. Pa llogaritur të gjithë pjesën tjetër të struktura akomoduese në Tiranë,
por ajo që na ka rezultuar ka qenë që solidariteti dhe nevoja e njerëzve për të mos qenë vetëm, jo thjesht për arsye të kushteve atmosferike, po edhe për arsye psikologjike, ka zbrazur një pjesë të madhe të këtyre tendave. Dhe këtyre infrastrukturave të përkohshme, sepse janë hapur shumë dyer të afërmish, fshinjësh, njohurish. Ashtu si kundër e kemi parë gjatë gjithë ditës tjeshme, ne më shumë, ndoshta dhe kur them ne, unë, Ministri i Turizmit dhe të tjerë këtu që kanë qenë në teren dhe duke qenë në teren, duke qenë në ekran, merrin mesazhe nga sipërmarrës të hotelerisë që nga Shkodra e Lezhë deri në Sarandë apo lart në anën tjetër në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut, dhe këtu më lejoni që të korrigjoj me urgjencë një poshllëk që lash në përmendjen e të gjithë atyre që kanë ndihmuar duke kujtuar se pjesë e këtyre ndihmave dhe operacioneve kanë qenë edhe strukturat operacionale të Malitësisë dhe të Maqedonisë së Veriut, të fqinj shumë të çmuar, që shumë vëllazërisht kanë ofruar gjithçka. Kështu i ndjes që nuk i përmenda, po edhe unë nuk kam ardhur nga krevati, nuk kam ardhur nga balkoni, pasi kemi ndënjur deri shumë vonë, thuajse deri në orët e parë të mëngjesit me kolegët e tjerë që ishin tren. Pra, vlefshmëria ka qenë shumë e madhe, por ne e dim shumë mirë që kjo nuk është çështje e një jave apo një muaji. Pra, këto familje nuk kanë nevojë për një javë, për një muaj, kanë nevojë për shumë më tepër, dhe natyrisht që nuk mund do të as ta mendojmë, jo mund ta provojmë që sipërmarrësve të hotelerisë t'ju kërkojmë që me shpenzimet e tyre individuale të mbajnë gjithë infrastrukturën hoteliere me muaj të tërë në dispozicion pa pasur asnjë mbështetje financiare. Nga ana tjetër, ne nuk mund të pranojmë që familjet moshuar me fëmijë, gra, të kalojnë dimrin në tenda. Është pa konceptueshme. Apo t'i avlëm si barë familjeve të tjera që në momentin e parë të shpresë solidaritetit mund ta bëjnë këtë gjë, po nuk mund të kalojnë një periudhë relativisht gjatë me një barë të tillë. Kjo është bara jonë, është detyrimi jonë. Dhe prandaj kemi filluar që dje me Ministrin e Turizmit të punojmë për një marrëveshje me të gjithë infrastrukturën hoteliere të Durrësit dhe të Kavajës për t'i akomoduar të gjitha familjet pa xhati. Dhe këtë herë, unë dua ta them shumë qartë, nuk do të tolerojmë asnjë familje që do të kërkoj të qëndrojë në infrastrukturë vulnerabël ose të rrezikshme. Dhe teoria që unë nuk lë shtëpinë, unë nuk dal nga obori, unë nuk dal nga, nuk do funksionoj. Është një fakt që të gjitha shtëpitë, për shembull, që në qarkun e Tiranës kanë rezultuar shtëpi të dëmtuara, por të riparueshme nga tërmeti i parë, sot janë në funksionim. Nuk janë më të riparueshme, duhen rindërtuar. Që do thotë që numri i familjeve që kanë nevojë për stre nuk është i vogël. Natyrisht që kjo do të kërkojë një angazhim ekstra
për cilin kemi filluar punën me Ministrën e Infrastrukturës dhe me Drejtorinë e Përgjithshme të transportit rrugor, që të kemi një organizim të transportit për fëmijët që duhet shkojnë në shkollë. Dhe nga ana tjetër me Ministrën e Arsimit për të siguruar një asistencë për këta fëmijë në periudhën jashtë shkollës apo për të krijuar klasa në vijën akomoduese të Bregdetit, pra të Durrësit, Kavajës, duke u dhënë mundësi këtyre familjeve që të jetojnë në kushte optimale. Të jetojnë në hotele me gjithë kushtet optimale, të ushqehen në kushte optimale, të shërbehen në kushte optimale dhe të i kalojnë dhe festat e fundvitit në kushte optimale. Ky është Kryeministri Rama, përgjithëu që na ndiqni nga radioja për një 15 njerëzve që janë në lëvizje e sipër, është mbledhja e jashtëzakonshme e qeverisë thirrur nga kryeministri ku po bëhet një lloj bilanci të asaj çfarë ka ndodhur edhe po jep një farë zgjidhje për situatën. Mendoj unë çështje edhe besoj që pritej me interes ishte nëse do shpallte qeveria gjendjen e emergjencës në raport me atë që po ndodh apo jo, pra gjendjen e jashtëzakonshme për të futur në veprim fonde të tjera, forca të tjera, një angazhim tjetër që kërkon edhe detyron gjendjen e jashtëzakonshme, por me sa duket qeveria në këtë rast nuk e ka konsideruar. Një pyetje në fakt që është drejtuar ditën e dieshme për gjatë gjithë kohës kur gazetarët janë munduar të afrohen dhe të marrin porosim, po të cilët në një farë mënyrë janë shmangur kësaj përgjigje për të vendosur gjendjen e jashtëzakonshme, e cila për hir të vërtetës thelbin e saj e ka tek fondet. Pra është një buxhet i jashtëzakonshëm për gjendje të jashtëzakonshme, që me sa duket në këto qaste qeveria nuk mendon se duhet ta aktivizoj ose ndoshta është në vështirësi financiare dhe kjo do ta vendoste akoma më shumë në vështirësi financiare me konsumin e këtij buxheti. Po kryeministri po përpiqet të qetësojë në një farë mënyre në tërësi opinionin publik që po merren masat e dhura, por 1400 banor, sikur se tha që janë Durrës, 700 banor në Thuman, janë diku te 2150 banor. Është një kuotë mjaft e lartë banorësh që kërkojnë të ndihmë dhe të menjëhershme. Pra nuk bëhet fjalë edhe për një ditë, bëhet fjalë për një kohë gjatë, sepse banesat e tyre janë jashtë funksionit edhe normalitetit dhe në fakt për hir të vërtetës edhe Gjermania do ta kishte të vështirë të rekuperonte në kohë shpejt. Por çështja në të tilla raste shtete të organizuara mirë, të shëndetshme nga pikpamja e financave, arrin që të rikuperojnë fatkeqësi të tilla të cilat janë të paparashikueshme. Ne mund të bëjmë çdo ditë. Ka dhe një gjë tjetër që dua ta them. Mendoj që njerëzit janë kontributor të mirë në këtë vend. Pra zemrën si I themi ne kanë predispozitën për ndihmuar. Fakti që paraja publike dhe në një këndvështrim mënyra se si është përdorur paraja është abuzuar, njerëzit nuk kanë më besim për kontributin e tyre, sepse në fakt në të tilla raste vlen solidariteti, pra ndihma e solidaritetit. Po kanë qenë solidar, janë bërë dhurime. Natyrisht, po dua të them, për shembull në Gjermani është në një periudhë caktuar u vendos një kuotë me 50 euro për ndërtimin e Gjermanisë. E kupton? Ky nuk është rasti se ne nuk po rindërtojmë gjithë Shqipërinë, po dua të them që njerëzit ishin koshient që në çdo fund muaji do jepnin 50 euro për vendin e tyre ose për atë qëllim që kishin vendosur. Në një situatë ekstreme. Dhe e bënin këtë gjë me koshiencë dhe me vullnet plot. Pra, ishin realisht të angazhuar shpirtërisht dhe me kontribut konkret për ta bërë këtë gjë, por e dinin ama që paratë e tyre do shkonin në destinacionin e duhur. Ka një lloj tjetër siguri për cilin nuk mund të flasim ende sot për atë. Pra që ne shqiptarët kemi nevojshme që duhet ta njohim, ta prekim, ta dim se ekziston. Absolutisht, dhe mund të bëjmë perëndimorët dhe europianët sa të duam gjithë ditën kur ne jemi koshient edhe nga këtë studio, po jam I sigurt edhe ata që po na ndjekin
meraku i vetëm vetëm 24 orë pas tërmetit, që nuk janë shumë, po ta mendosh. Meraku i vetëm i familjeve që fal Zotit kanë arritur të shpëtojnë të paktën kokën nga gjithë ai tërmet është çfarë do të bëhet me ne, edhe ku do të fillojmë nesër dhe mbi gjitha ku do të çojmë fëmijët nesër, se s'mund të rrim gjatë as në çadra as në ajër. Kështu që edhe vëmendja kthyer nga kjo mbledhje e qeverisë, me cilën do të lidhemi her pas here për të kuptuar çfarë ndodhe nëse janë marrë vendime që vlen për të përcjellë tek ju, a do të ketë shpallje të gjendjes së jashtëzakonshme apo jo. 8:06 minuta shënon ora saktë. Tani shkëputemi shumë pak e rikthehemi në studio me informacione më të fundit. Jemi rikthyer në këtë pjesë të programit 8:13 minuta shënon ora e saktë. Do të shkojmë tani pas një lidhje që kryem me Durrësin me kolegen Sidorela Gjoni, do të shkojmë te Klodian Zhivani, i cili ndodhet në Thuman aktualisht. Thumana është një prej zonave, ju dini, më të prekura nga tërmetet, me një numër të lartë të plagosur, ish lënduarish, po edhe jetë humbura atje. Edhe Thumana ka dalë jashtë funksionit, ka qenë një nga komentet e kolegëve që kanë qenë edhe kanë raportuar që për ditës së djeshme. Klodin e kemi aty gati. Mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes Klodi. Mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes. Jemi në Thuman, siç e the edhe ti, në një nga zonat e goditura rënd nga tërmeti. Sot në mëngjes kanë rinisur edhe një herë kërkimet nga forcat speciale ato shqiptare, por edhe bashkëpunëtorët duhet të thënë se po bëjnë një punë të jashtëzakonshme, sidomos forcat speciale të ardhura nga vendet fqinje, nga Italia, nga Serbia, Kroacia apo edhe Rumania. Në mesnatë u ndërprej aksioni për shkak edhe të kushteve atmosferike, por edhe dhe lodhjes së tejzatur, pasi po bën një punë jashtëzakonisht voluminoze dhe ka nisur përpara rreth një ore, ka nisur sërish puna për të shpëtuar të tjerë persona. Është bërë mundur nxjerrja e një trupi të pajet në ndërtesën pak më larg, ndërsa siç e shikojmë edhe nga pamjet, këtu afër nesh po vjen puna sipas komshive dhe banorëve të zonës tu. Po punohet për të nxjerrë të paktën edhe 2 persona të tjerë, ndërsa Klodi, a ka një informacion se sa persona mund të jenë ende në rënoja dhe pritet që të shpëtohen nga operacionet që do të vijojnë dhe sot? Fatkeqësisht nuk ka një numër të saktë. Kjo është problemi. Të paktën ne po marrim informacion nga komshit apo nga familjarët këtu pranë nesh. Një kushëri i këtyr banorëve këtu tha se bëhet fjalë edhe për 2 persona të tjerë, ndërsa në një banesë pak më larg flitet se mund të jenë edhe 7 apo 8 persona të tjerë, por fatkeqësisht nuk ka një numër zyrtar se sa persona mund të jenë në rënoja. A është bërë një verifikim i banesave që janë në rrezik shembjeje aty në zonë? Pra ka grupe inspektimi që po e bëjnë këtë për të larguar banorët, sepse një problem tjetër në vete është edhe çështja e disa banesave që janë në rrezik rënje. Pra një tërmet tjetër i lehtë mund të cënoj sigurinë e njerëzve në ato banesat, dhe a është bërë evakuimi, po themi, i njerëzve ose ndërgjegjësimi i njerëzve që duhet largohen. Kryeministri pak çaste më parë tha që njerëz vazhdojnë të rezistojnë, duke thënë që nuk braktisin banesat. Si është situata aty, Klodian? Një pjesë e mirë e banesave të kësaj zone duhet thënë se tashmë janë të pabanueshme, ka dëme të konsiderueshme, janë dëmtuar bazamentet e shtëpive dhe nuk bëhet më fjalë për të rikthyer. Nga kontaktet që ne kemi patur me banorët, pra janë të boshatisur, të friksuar, rreth 700 paktën prej tyre, padyshim, rreth 700 prej tyre paktën nga shifrat zyrtare të ministrisë janë vendosur tek kampi që është krijuar tek fusha sportive e zonës, dhe ata nuk pranojnë të rikthehen në shtëpitë e tyre pasi janë të dëmtuara jashtëzakonisht shumë. Ka një lloj frike të madhe për të rikthyer, mos e kuptueshme, plus minus, a mund të kemi një informacion sa është numri i personave që janë mbledhur dhe strehuar, siç ti e përmende, në çadra? A mund të themi një numër për të kuptuar më shumë edhe këtë gjithë situatën e evakuimit edhe largimit nga banesat dhe nga zona e banuar aty? Po si bëhet fjalë për rreth 700 persona të cilët janë momentalisht janë vendosur pranë fushës sportive të zonës së Thumanës. Po 700 persona. Duhet të themi edhe një lajm të keq që morën mëngjesin e sotëm për shkak të kushteve atmosferike. I ftohti ka bërë edhe punën e tij dhe ka dhënë efekte negative, pasi një person i moshuar është transportuar në gjendje të rëndë për në spital pasi ka pasur komplikacione shëndetësore. Mbrëmja ka qenë mjaft e vështirë për nga personat e çadrës, nga personat që kanë qenë në çadër apo personel, nuk e kuptuam. Po, nga personat e çadrës.
Po, një banor I zonës, një moshuar I cili ishte vendosur në një nga çadrat e zonës. Klodian, a ka patur familje të zonës që I kanë banesat e tyre të rregullta, që kanë marrë banor që kanë ngelur jashtë, pra që kanë vendosur të strehojnë, të ushqejnë dhe të mbajnë në shtëpitë e tyre banor të tjerë të cilët kanë mbetur për momentin të pastre? Apo nuk e ke këtë informacion? Thëmë drejtën, më ka marrë që në orën 5 të mëngjesit këtu dhe nuk kam parë asnjë dritë të ndezur në asnjë prej banesave të zonës, çka nën kupton faktin se askush nuk është rikthyer në banesat e tyre. Nuk po më kupton. Numër të vogël banesash. Po them diçka tjetër. Banorët janë në shtëpitë e tyre që janë në rregull, pra që nuk rrezikojnë shëmbjen. A kanë marrë ata për strehim banor të mbetur tashmë jashtë? Po pra, edhe ato banorë të cilat shtëpitë e tyre I kanë të rregullta nuk janë rikthyer aty, ka patur frikë për pra gjendja në zonë është në alarm, nuk janë rikthyer në banesat e tyre. Po. Okej, Klodi, edhe një pyetje të fundit. Është në alarm tërkohën dhe nuk janë rikthyer. Një pyetje të fundit sa I takon edhe për të parë pak edhe anën tjetër, duke qenë se situata ka qenë dhe është alarmante. Një pjesë mirë e forcave qoftë të kërkim-shpëtimit, qoftë zjarfiksit, qoftë personeli, të gjithë, sidomos stafi policor, kanë qenë gjithë këto orë në gatishmëri, a ka patur një mënyrë për të kuptuar dhe koordinimin që është bërë një mënyrë që edhe ata të kenë mundësi të ushqehen edhe të pushojnë disi, se me kalimin e orëve, me ndryshimin e kushteve atmosferike, lodhja bëhet më e madhe, rrjedhimisht edhe le themi rezultati ndikohet. A ka patur një lloj mundësie që të ketë një lloj koordinimi në favor të tyre edhe për t'i ndihmuar? Se e bëra pyetjen shumë të bukur, po a ka patur mundësi për t'u qetësuar, për të pushuar, për të ngrënë diçka që të rimarrin energjinë? Realisht puna që po bëjnë forcat e kërkim-shpëtimit është jashtëzakonshme, duhet quhen heroj, pasi pa pushim kanë vazhduar të punojnë, ndërsa vetëm në orët e para të mëngjesit kanë ndërprerë momentalisht punën për të rifilluar më pas. Kanë ndërprerë për të rikuperuar sadupak energji dhe vetëm përpara një ore, siç e thash, janë rikthyer sërish në punë. Kanë patur vetëm pak minuta kohë që të çlodhen, të rikuperojnë energjitë dhe janë ushqyer sadupak për të rifilluar sërish punën, siç I shikojmë janë në krye të detyrës akoma. Okej, Klodi, të falenderojmë për këtë lidhje edhe do të dëgjojmë sërish. Faleminderit, ndërkohë që është rasti në fakt të shkojmë në një tjetër lidhje që është na prit gazetari Andi Tufa atje për të na dhënë një informacion të sakt edhe nga të dhënat e fundit për pas goditjet nga Instituti Sismologjik. Është Andi që do të na raportojë disa të dhëna, disi më të sakta dhe të qarta që të gjithëve I kemi të nevojshme për t'i dhënë disa përgjigje vetes lidhje me pikpyetjet e mëdha se si vijojnë lëkundjet, edhe për faktin që lëkundjet në fakt për asnjë çast nuk kanë ndaluar. Po meqense ne Denisin e kemi në studio, përpara se të shkojmë tek Andi, un kam një pyetje Denis që ndoshta mund të kesh një opinion ose një përgjigje me gjithë informacionin deri më tani. A do të ishte e mundur që për gjithë banorët që janë aktualisht jashtë në çadra apo janë munduar të sistemohen pranë fushave të stadiumeve, qoftë në qytetin e Dushtit, qoftë edhe përreth, të hapeshin shkollat apo institucione të tjera publike, të cilat paktën ofrojnë një strehim më të mirë. Shiko, ne kemi kaluar situata dhe më të vështira se sa kaq. Kemi mbajtur 1 milion kosovar gjatë luftës së Kosovës, kështu që kjo është një situatë që mund ta përballojmë me të gjitha mundësitë që kemi. Nga e keqja mund të dalim edhe për të limiteve, kështu që tani unë isha mbrëm edhe tek Top Show te kolegu jon Alban Dudushi dhe kisha një apel, e bëra këtë apel dhe dua ta ribëj këtë apel. Është shumë e rëndësishme. Në këtë vend ka njerëz të varfër, por ka edhe njerëz të pasur. Ka njerëz që ne, sikundër ju e dini, shohim çdo ditë në Instagram me luksin e tyre, me mundësitë e tyre dhe shumë mirë që I kanë. Por le t'i heqin vetes vetëm për një moment, le ta mendojmë kaq vulgarisht, një mbushje të makinës tyre me karburant, pra një herë të vetme të muajit, nuk do ta mbushin makinën me karburant dhe t'i çojnë këto para në ndihmë në llogarinë që është hapur edhe nga Top Channel ose në çdo llogari tjetër që do hap qeveria ose çdo instancë emergjencave civile, ta çojnë si kontribut për këto familje, sepse është diçka jetike.
në këtë rast është diçka vërtet jetike për 2400 ca banor, 2150 banor, është jetike çdo e dhënë financiare, na ka dalë edhe llogaria tashmë në ekran, edhe në lek, edhe në euro, pra në Union Bank është llogaria që shkon çdo fond në shërbim të familjeve në nevojë. Në mënyrë transparente. Kështu që dua ti më shoj kësaj pjese isti. Të gjithë këta njerëz le të bëjnë për një çast bashk, grupet e biznesit, ndoshta dhoma e tregtisë dhe industrisë që ka një organizëm më të madh, një database të tyre, duhet dalë dhe të bëjnë një apel për këtë gjë. Grupe të tjera të individëve mund të bëjnë, pra sportistët po themi, që kanë të ardhura të mira. Ndoshta jo këta në vend, po njerëz të tjerë të cilët janë afër, janë dhe afër vendit edhe ndjejnë. Ne thamë edhe në nisje të programit nëse kanë shërbyer rrjetet sociale përpos gjithë diskutime dhe kanë shërbyer mirë këto ditë. Këngëtarët që kanë të ardhura të mira dhe që kanë mundësi financiare, nuk i kushton asgjë që të paktën të angazhohen me apelet e tyre. Se dreqi ta haj, jemi shqiptar që jemi krenar në këto ditë duhet. Dhe përgjithsisht janë angazhuar, me thënë të drejtën. Çështja është që ne duhet ta ndjejmë këtë gjë jo në mënyrë individuale ose sporadike. Kemi nevojë ta ndjejmë në mënyrë konkrete dhe të organizuar, jo vetëm në shifra. Po për shembull në Amerikë, këngëtarët ose aktorët bëhen bashkë dhe bëjnë një kontribut dhe thonë për shembull ne në ndihmë të kësaj situate ofrojmë këtë. Ama duhet thënë që nuk është ende vonë. Kanë kaluar vetëm pak orë, çdo ndihmë është asnjëherë. Ndihma vlen edhe në këto momente. Por detyra jonë është që ta bëjmë këtë thirrje, këtë apel që sadopak të ndërgjegjësojmë njerëz të cilët në jetën e tyre nuk e kanë asgjë, një kontribut qoftë dhe minimal për familjen. Në mënyrë absolute, Na pret tani. Dhe kjo është ajo që na bën më njerëzor, më solidar me njerëzit, sepse unë nuk mund t'i kërkoj dikujt që të shkojë dhe të heqë tullat atje sepse merren të tjerë njerëz. Thirrja mediatike është gjëja e duhur për të bërë në këtë moment. Na pret, siç tham tek Instituti Sismologjik, kolegu Andi Tufa është me Edmond Dushin, sismologun me cilin ne fakt komunikuam dhe dje, i themi mirëmëngjes të dyve, mirëmëngjes Andi, mirëmëngjes Edmond. Mirëmëngjes atë, sepse kufit kam vetëm unë, kështu që do të duhet edhe pyetjet tuaja. Nuk ka problem. Atjes transmetoj unë sismologu Dushit. Atëherë është sismologu i cili ka pritur nga tërmeti i parë dhe vazhdon ende të qëndrojë këtu për të pritur lëkundjet e tokës dhe për të informuar sigurisht rreth aktivitetit sismologjik të saj pas këtij tërmeti. Atëherë mund ta tregosh diçka më tepër se si vazhdon ky aktivitet që nga vala e madhe goditse dhe më pas deri në këto orë që kanë kaluar. Mirëmëngjes, natyrisht aktiviteti ka vazhduar, ka deri tani rreth 520 tërmete që kanë pasuar goditjen kryesore. Goditjet me magnitudë mbi 4.5 janë të pakta në numër, ato që dhe kryesisht janë ndier nga njerëzit. Pjesa tjetër e goditjeve pastaj janë me magnitudë nën 4.5. Dhe goditjet e fundit të orëve të para të mëngjesit janë kryesisht në magnitudë 2.9 deri në 3 të shkallës së Richter. Vazhdojnë, janë intensive dhe kjo është një aktivitet krejt normal që tregon që zona është duke transferuar ngarkesën sismike dhe duke e shuar atë përjedhoj. Pra zona është drejt një stabilizimi. Sigurisht është drejt një stabilizimi, megjithatë pak më parë dhe gjatë bisedës që patëm, tërmeti 2 muajve më parë kishte një lloj aktiviteti të tillë, më pas pati një lloj stopimi, i cili ndoshta ishte një lloj sinjali paralajmërues, ndoshta jo i mirë. Nuk e di se si jemi në këtë situatë. Duke referuar tërmetit shtatorit, aktiviteti vazhdoi intensiv në ditët e para dhe mandej vazhdoi në mënyrë më sekuenciale, pra më të rrallë. Por jo se kjo është një lloj paralajmërimi si themi për pritshmëri të tjera. Është një aktivitet që duhet vazhdonte dhe natyrshëm që ky pasojë pastaj edhe me aktivitetin tjetër të zonës. Megjithatë deri në këtë moment mund të themi që jemi në një val apo në një situatë disi më të qetë dhe pra është një situatë normale kjo e vazhdimësisë së këtyre dhe deri sa mund të zgjasin këto lëkundje. Momentalisht situata është më e qetë në aspektin sismik. Por ne presim, kemi pritshmëri që kjo situatë vazhdojë në kohë. Sa më gjatë vazhdojë me mikroaktivitet, aq më të qetë jemi që gjithë energjia akumuluar të çlirohet dhe të relaksohet.
zona. Ndërkohë pak më parë më thatë që edhe aktiviteti që ka ndodhur në Korç, pak disa muaj më parë vazhdon të ketë një lloj aktiviteti të lëkundjesh që tregon një lloj stabilizimi, kështu që do të presim ndoshta edhe për këtë lloj lëkundje të kemi një afatgjatësi. Po, patjetër, vazhdon ende aktiviteti në Korç, ka tërmete sporadik që bien, një mikroaktivitet sporadik që bie. Natyrisht aty kemi pas një lloj përsëritshmërie, ka ndodhur tërmeti i parë i datës 1 qershor, pastaj kemi pas një tërmet përsëritur në gusht dhe më pas kemi pas tërmetin tjetër të fundit që ndodhi këtë muaj. Kështu që normalisht kjo ndodh sa herë që zona është tektonike dhe sa herë që zona është e komplikuar në aspektin tektonik. Dhe këto janë pikërisht zonat e komplikuara të teritorit të Shqipërisë. Për mbetën tek zonat tektonike në këto momente më njoftojnë që sapo ka rënë edhe në sinjalet një tërmet 6.1 ball në Turqi, në Greqi. Po ashtu dhe në Bosnjë ka rënë më njëherë pas goditjes son, kanë lidhje këto me njëra tjetrën si goditje? Këto nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, por janë shprehje të një aktiviteti intensiv të gjithë rajonit Mbledhja, që është tepër aktiv dhe për fat keq dhe për fat mirë në kuptimin tjetër, por për fat keq në aspektin sismik ne jemi pjesë e këtij brezi tepër aktiv. Ndërkohë ju po e shihni është live regjistrimi i këtij tërmeti që sapo ka rënë dhe i Bosnjës që era ndeshme, pra janë aktivitetet të shprehura të gjithë kontaktit të Mbledhjës, të kontaktit midis pllakës Adriatiku dhe asaj afrikane me pjesën euroaziatike. Ka një lloj frike me drejt banorëve edhe në këtë moment që flasim për të rikthyer në banesat e tyre, sidomos pranë qendrave që kanë qenë më të goditura dhe më afër epiqendrës tërmetit, edhe meqense ti tek Instituti Sismologjik me zotin Edmund Dushi vlen nga goja e një specialisti të fushës për të përhapur një lloj informacioni, a ti drejtohen njerëzit banesave, një pjesë e mirë, përfshirë dhe një pjesë të kolegëve tanë kanë kaluar natën në makina. Le ta thot sismologu, duhet rrim më të qetë shqiptarët tani? Po, atëherë mund një pyetje drejt vjen dhe nga studio, sigurisht janë të shumë njerëz që na ndjekin dhe shumë ata që kanë kaluar edhe në mbrëmjen e dieshme jashtë nëpër makina dhe fjala e një sismologu vlen më shumë se sa ato parashikime që kemi të gjithë që pas të madhit vjen disa lëkundje më të vogla. Pra, a mund të themi tashmë që jemi në një situatë diçka më normale dhe njerëzit mund të rikthehen deri diku jetës normale të tyre, nuk e di se sa me siguri, sigurisht me siguria nuk është se ekziston në këtë lloj parashikimi, por që paka shumë të kemi një lloj diçka, një sigurim, një fjalë më të specializuar. Vjushmëria e aktivitetit është normale, siç e shihni. Ne kemi theksuar që pas goditjet janë një dukuri normale. Natyrisht sa më larg zonës ku ndodhin këto pas goditje, aq më të sigurt jemi në kuptimin e impaktit që kanë këto goditje. Tani nuk mund të themi që të japim udhëzime standarde që të rinë jashtë apo të rinë brenda. Por në zonën e prekur kryesisht dhe në periferitë saj, pra flasim për një perimetër goxha të gjerë, afër zonës epicendrore, shtëpitë paraprakisht duhet kalojnë nën ekspertizën përkatëse, në mënyrë që të përcaktohet pastaj se nëse duhet futen apo jo njerëzit të rikthehen pra në zonën aty. Kurse flasim për qytetin Tiranës apo shumë larg zonës, këto pas goditje nuk përbëjnë ndonjë rrezik. Endi, edhe diçka tjetër, nëse mundesh ta pyesësh zotin Dushi. Po? Nga 21 shtatori ne kemi ripërsëritjen e situatës edhe me tërmete të fuqishme, sikundër ishin këto të orëve të fundit. Si e thot praktika ose studimet ose ajo që tregon eksperjenca, po themi në këtë fushë, mund të ketë ripërsëritje në rrafshin e aktivitetit sismik që ka zona e Durrësit ku përfshihet në atë Joniano-Adriatike? Po, kuptoj. Atëherë vjen një pyetje tjetër nga studia, është sigurisht një pyetje e cila vjen për harkun kohort që ka ndodhur dy tërmetet relativisht me një magnitudë të lartë nga 20 shtatori deri 21 shtatori pra deri tek ky i nëntorit. Pra flasim për një shpeshtim të këtyre tërmeteve. Kjo është një lloj, mund të themi që ka patur një lloj parashikimin të ngarkesës së tokës në këtë rrafsh apo në këtë prekje pllakash. Kemi rrezikun që të kemi të shpeshta të tillë apo nuk e di çfarë mund të kemi një lloj sinjalin me këto lëvizje deri diku të shpeshta apo. Nuk mund parashikohen tërmetet. Kjo është kryefjala e çdo fjalie për ne sismologët. Fatkeqësisht sepse nuk është arritur akoma që të realizohet. Është i tregues, nuk është çështje parashikimi. Globalisht. Këto dy tërmete
janë të pavarur, përsëri, pavarësisht se janë në të njëjtën zonë. Pse janë të pavarur? Sepse zona është tepër e frakturuar në aspektin tektonik. Aty ka një sër thyrjesh, që ju mund t'i shihni edhe nga hartat që disponojmë ne, të cilat tregojnë qartë që këto thyrje mund të aktivizohen në mënyrë sekuenciale, segmentare dhe përjedhoj mund të transferojnë energjinë njëra tjetrës. Pra, aktivizohet njëra thyrje, gjenerojnë një tërmet, pastaj ky bëhet shkas për aktivizimin e thyryeve të tjera fqinje. Kështu që nuk mund të themi që ka një lidhje shkak-pasojë të drejtë për drejtë, apo janë të lidhura në kohë apo në hapësirë këto. Sa i përket aktivitetit sismik, ne kemi thënë që gjithë kontakti tektonik ndërmjet pllakës Adriatikut dhe pjesës euroaziatike, ku bëjmë pjesë ne, është një kontakt me tërmete të fortë. Pra ka ndodhur në të kaluarën, vazhdon të ndodhë edhe sot. Dhe kjo ka një lloj cikli. Pra nuk mund bëjmë parashikime afaqshkurtra, por një cikël periodiciteti ky aktivitet e ka. Dhe ne sa herë kemi thënë që ka një lloj përsëritshmërie. Një në 30 vjet kemi periudha me aktivitet më të shpeshtë sismik. Por se sa do të jetë magnituda e radhës, se ku do të bjerë, edhe çfarë impakti do të ketë, këtë nuk mund ta them. Endi, Shqipëria është dukshëm në një zonë me aktivitet lartë sismik. A mund na thotë zoti Dushi, Shqipëria futet tek brezi i kuq i vendeve që janë me rrezikshmëri dhe me aktivitet lartë sismik, tek brezi portokalli? Besoj që brezi jeshil është i tepërt që të konsiderohet i tillë për neve, sepse është ai brez ku tërmetet janë të rralla. Pjesë e kësaj pllake euroaziatike tektonike. Pra mund të themi që është një vend me lëkundje të shpeshta, bën pjesë në atë brezin portokallin, nëse mund ta quajmë kështu, të një rrezikshmërie deri diku të lartë. Atë Shqipëria bën pjesë jo vetëm në brezin portokalli, po duhet të themi që bën pjesë në brezin e kuq. Pra po të shikoni keni një hartë aty në mur. Ndoshta do të kemi mundësinë me ndihmën edhe të operatorit të Tanasut të shohim hartën e pllakave të euroazjatik. Rrezikut sismik për Europën, ku bëjmë pjesë dhe ne, dhe aty duket qartë, shumë e qartë situata, domethënë fjalët janë tepërta. Ne jemi po aq të rrezikuar sa edhe pjesa e Bregdetit Dalmat, po aq sa edhe thyrja anatoliane ose pjesa e Turqisë, po aq sa edhe harku i Egjeut dhe Greqia në tërësi, po aq sa edhe pjesa e Apenineve dhe Italia. Kështu që gjithë ky brez alpin mesdhetar është tejet i rrezikuar, ka një rrezik të spikatur dhe natyrshëm që ne bëjmë pjesë këtu edhe duhet të përballemi me këtë rrezik. Nuk është se kjo ka lind tani, pra është krijuar rishtazi, por është një rrezik permanent. Ky ka ekzistuar dhe ky është qëllimi që ne monitorojmë tërmetet në fundit. Pra të njohim vetveten. Kjo është ideja. Ne duhet edhe thjesht modernizojmë diçka dhe më tepër institutin për të qenë më të gatshëm apo. Natyrshëm që kur përballemi me sfida të tilla dhe nxjerrim dhe mësime. Kështu që shpresoj të nxjerrim mësimet e duhura që në mënyrë që ne të jemi sa më eficient, qoftë në reagim, qoftë dhe në informacionet që duhet kemi, atëherë patjetër që duhet të modernizohet dhe instituti. Duke shpresuar që nuk e kemi lodhur shumë me këtë angazhim mëngjesit zotin Dushi, edhe një pyetje të fundit kisha unë. Djesht vënë në re tek tërmeti orës 4 të mëngjesit, i cili zgjati për hir të vërtetës, mënyra e lëvizjes tërmetit ndryshoi brenda ciklit të lëkundjeve. Pra, fillimisht ishte horizontal dhe pastaj u bë një përzierje e lëvizjes dhe po të shikojmë edhe videot që kemi parë më pas, filloi një lëvizje vertikale, pra objektet ishin ose siç e quajmë ne tërmetin poshtë e lartë. Po, kuptoj. A mund ta shpjegoj zoti Dushi çfarë është ky lloj tërmeti? Atëherë përsa i përket lëkundjes asaj më të madhe që ndodhi mëngjesin e dieshëm para rreth orës 3:50 minuta, pati një lloj vale lëkundje deri diku, apo nëse në gjuhën e një jo profesionist janë valë horizontale dhe vertikale të ndryshueshme. Ka një lloj specifike të veçantë, ky tërmet kishte një lloj goditje të veçantë, kishte apo mund të themi diçka për të. Shiko, tërmetin në vetvete i përmban të dyja valët. Po e ndajmë në këtë klasifikim që bët ju, pra, po mbetemi këtu. Edhe valen vertikale dhe valen horizontale. Në tërësi çdo tërmet i ka të dyja këto dhe i ka të ndërthuruar me njëra tjetrën. Natyrisht që është ajo vala tërthore ose horizontale që quheni ju, që ka dhe energji më të madhe dhe impaktin më të madh atë ndjeshmërinë që shkakton.
por që tërmeti nga tërmeti pastaj ka karakteristikat e veta. Diku është vazhdon më shumë në kohë, diku është më. Kjo varet edhe nga kushtet në të cilat ai lind ose krijohet. A ishte një tërmet i gjatë Endi ky që ra? Tektonika përkatëse nga pikpamja e kohës zgjatjes? Nga magnituda patjetër dhe nga madhësia që ka. Të mund ta konsiderojmë nga tërmetet më të gjata, po më shpjegohet pak më parë që ishte diku 20 sekonda, është afërsisht është te 20 sekondë. Pra, kjo është zgjedhshmëria për këtë tërmet. Natyrisht kemi edhe tërmete më të shkurtër. Më të rrezikshëm. Patjetër që zgjedhshmëria në kohë bën dhe më të rrezikshëm. Cili është tërmeti më i rrezikshëm Endi? Tërmeti vertikal apo horizontal? Flas për rrezikshmërinë e banesave, pra ndaj kujt duhet kemi më tepër frikë? Atëherë edhe një pyetje tjetër vjen sigurisht logjikisht edhe nga ajo çka ka ndodhur sigurisht në qytetin e Durrësit, në Thuman gjithashtu me goditjet me shembjen e banesave. Goditjet horizontale, vertikale janë ato që ndikojnë më tepër në shembjen e tyre, në dëmtimin e banesave. Pra mund të kemi një lloj klasifikimi të tillë, pak më parë më shpjeguat që janë dëmtime që ndodhin në pjesën e fundit të korës tokës dhe në sipërfaqen e saj, pra thellësia ku ndodh kjo shkëputje pllakave. Po, domethënë ajo që folëm pak më parë kishte të bënte me mënyrën se si orientohen thyrjet tektonike. Pra atë që ne quajmë thyrje tektonike, që në fundit nuk është një pikë, po është një zonë e tërë e aktivizuar, e frakturuar me shkëmbinj të thyer dhe me dislokime pra me zhvendosje. Dhe ndodh që tërmeti të ndodhi diku thellë në këtë sipërfaqe të dislokuar, ndodh që të ndodhi në afër sipërfaqes. Sa më thellë të jetë, aq më pak energji do vinë sipërfaqe. Sa më cekët të jetë, aq më shumë energji do vinë sipërfaqe, sepse ajo nuk përthithet nga mjedisi. Dhe vjen fokusohet më shumë sipërfaqe duke dhënë dhe impaktin më të lartë, është ajo që ne quajmë intensitet pastaj dhe përkthehet në dëme. Ajo që duhet të theksoj unë është që në grupet valore që përmban një spektër tërmeti, që ndikojnë godina dhe shkaktojnë dëme, është pikërisht vala tërthore ose vala prerëse që quajmë ne, sepse ajo bën që këto kolona të shkatrohen, pra të marrin një goditje horizontale dhe të mos t'i suportojnë në rast se nuk janë të projektuara për atë lloj energjie. E qartë Endi, ne ju falenderojmë shumë të dyve. Faleminderit Endi, faleminderit të lutem. Jemi vonë për reklamë. Vetëm një gjë të shkurtër. Tsunami nuk është dhënë në asnjë moment alarm për tsunami. Si e shpjegon shkurtimisht vetëm me një fjali këtë gjë, sepse zakonisht kur tërmetet janë në det, prodhojnë edhe këtë. Më fal, un kam shumë pyetje zakonisht, po kuptoj. Po pyetja e fundit sa për mëngjesin e sotëm, sepse të mundi siç e përmendën dhe ju, ka mbi 24 orë që qëndron përpara këtyre monitorëve për të monitoruar. Ishte kuriozitet çështja e tsunamit për shkak të tërmetit në det. Një lloj kurioziteti, sepse në fakt Denis e kam parë dhe unë për këto programet amatore që shohim ne, ka dhe her pas here dhe shenja për tsunami, mund të themi kështu, apo për val. Një goditje e tillë me një epiqendër në det, siç ishte edhe kjo e fundit, rrezikon ndonjëherë paktën në Shqipëri për val, tsunami apo jo? Jo, nuk ka mundësi, sepse janë kushte specifike ato që çojnë në krijimin e tsunamit. Bazeni i Adriatikut nuk i ka këto kushte specifike. Dhe për më tepër ky tërmet nuk është domthon vatra e këtij tërmeti nuk ka atë gjeometri që mund të shkaktonte një lloj mini tsunami, le të themi, në këtë zonë. Po që gjithsesi e qartë. Nuk është se evitoj fare si mundësi. Në këtë brez që flasim nuk është shumë e mundur kjo, pra nuk ka statistika që të kenë ndodhur në të kaluarën dhe padyshim tregoj këtë që nuk ka shenja të një tsunami. Nga Instituti Seizmologjik, kolegu Endi Tufa me seizmologun Edmond Dushi në dha një informacion drejt tek tsunami, por me rëndësi për ta kuptuar edhe për gjithë ata që po na ndjekin se gjithmonë kur vjen mëngjesi ka një lloj qetësie, sidomos kur kalon nata, edhe pse situata në fakt duket se do më shumë kohë për tu normalizuar edhe për tu qetësuar. Faleminderit Endi, faleminderit Edmond. Ne shkëputemi vetëm tani, jemi vonë për reklama, rikthehemi vetëm pas pak në program me tjera informacione. Qëndroni me ne. Jemi rikthyer në transmetim. Jemi në transmetim live në Wake Up, siç do të vijojmë, ti jemi deri në orën 10, ashtu si dhe dje çdo minutë e transmetimit shkon në vëmendje të plot të gjithë situatës së ndodhur të pas tërmetit, duke marrë informacion live nëpërmjet lidhjeve direkt her pas hershme që ne bëjmë dhe jo vetëm. Sot kemi të ftuar në studio të cilët do të na japin opinionet e tyre lidhje me situatën post tërmetit. Po, dhe ju e dini që Wake Up, sikurse është një program që i kushton një rëndësi të jashtëzakonshme aktualitetit,
përpos pjesës tjetër argëtuese që sigurisht që është lënë mënjan për të ardhur në ndihmë gjithë atyre që janë zgjuar me dëshirën për të marrë informacion sakt, të shpejt, me ritëm edhe në kohë reale. Kështu që të njëjtën gjë kemi bërë dje në një rast të tillë, fatkeqësi të njëjtën gjë po bëjmë edhe sot për të kuptuar më shumë se si është zgjuar Shqipëria. Edhe nuk po flasim vetëm për zonat e prekura, edhe aty ku ka qenë epicendra, por tek e gjithë pjesa e pasojës që tërmeti i orëve të parë të mëngjesit ditës djeshme la në gjithë Shqipërinë, duke bërë bashkë të Shqipëri për fat keq në një rast tragjedie si kjo, ama vlen solidarizimi i të gjithëve. Sot në këtë pjesë të programit i kushtojmë hapësirë edhe pjesës post-traumatike për shkak të nivelit lart të alarmit ditën e djeshme. Një pjesë e mirë atyre që kishin lëndime u transportuan me njëherë në spitalin e traumës ku morën ndihmën e parë. 9 prej tyre kemi informacion nga shërbimi spitalor janë në mbikëqyrje intensive për shkak se nuk ka asnjë lloj sigurie dhe janë në monitorim të rrept. Ndërkohë pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme, po siç e thash për shkak të ngjarjes së rënd janë lënë disi mënjan sepse këto janë kushtet, edhe personat që kanë pësuar traumë sepse kanë qenë pranë banesave që janë shembur edhe falëzotit kanë rritur të shpëtohet, ama ka një lloj stresi traumatik që i shoqëron, edhe i kushtojmë paksa vëmendje edhe atyre. Kemi ftuar mjekën psikiatre mikesht të programit Ariana Reli për të folur paksa edhe për këtë pjesë shumë të rëndësishme të atyre njerëzve që ja kanë dalë t'ja hedhin kësaj fatkeqësie natyrore, por nuk është se kanë ngelur pa pasoja, duhet thënë edhe kjo apo jo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në program. Doktoresha, mirë se na vjen në program, edhe nuk e dim si është kjo situatë dhe pse jemi akoma të gjithë në këtë stres akut, është normale kjo? Kjo gjë është më se normale për faktin sepse ne element të traumës i përsëritëm për një kohë shumë të shkurtër në një situatë që prapë është e veçantë, ndërkohë që tërmeti i parë ishte ditën dhe deri diku mekanizmat tonë ishin zgjuar bashkë me neve dhe po funksiononin. Ky ishte natën dhe komplet i papritur, më i fortë, ne vazhduam të dëgjojmë për çfarë pasojash ky ka në popullat, kështu që e gjitha kjo është një sulm që i bëhet gjithë mbrojtjes tonë, duke gjeneruar ankthin që në këtë situatë është normal. Gjithsesi, ato që pjesa që e vuajti më shumë janë pa diskutim njerëzit që ishin shumë pranë epiqendrës dhe shumë më pranë pasojave ekstreme që ky tërmet la, sepse këto janë në përballje edhe vizuale me gjithçka që ndodhi. Pjesa më e dëmtuar është përsëri psikologjikisht, përsëri nënat që sigurisht marrin përgjegjësinë e tyre ekstreme, por edhe fëmijët që si pjesa më vulnerabële e shoqërisë ndjehen të pambrojtur aq më tepër që mund të gjenerojnë në momentin që prindrit e tyre shfaqin panikun, qoftë edhe për t'i mbrojtur, por që nuk e menaxhojnë dot momentin. Ndërkohë që Ariana do t'jemi në bisedë bashkë dhe në vijim, tani është rasti të shkojmë në një tjetër lidhje direkte pranë spitalit të traumës ku na pret Rudina Muça për të na treguar se si është situata atje këtë mëngjes dhe nëse do të kemi ndonjë informacion dashur zoti pozitiv. Mirëmëngjes Rudina. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Ori. Dhe teksa vija për tek spitali i traumës do unë uroj që t'jepja lajmin e parë ishte i mirë, por në orën 7 të mëngjesit ka ndërruar jetë 30 vjeçari Sajmir Gregu, i cili një ditë më parë kolegu jon Muhamet Veliu nga Thumana me gzim dhe me lot ndërsy tha që ja hodhi, shpëtoi, doli gjallë, por betoni, sasia e madhe që i kishte rënë mbi trup, i kishte shtypur të gjitha organet ku më pas ato kishin plasur, duke i helmuar kështu të gjithë trupin. Sajmir Gregu, 30 vjeçari nga Thumana, babai një vajze 1 vjeç e gjysmë. Më pas kisha kontakt me familjarët. Sajmiri nga kjo familje nuk është, mendohet se nuk është e vetmja, pasi po kërkohen dhe prindërit e tij në rënoja, ku familjarët thanë që dash Zoti shpëtojnë, por kanë kaluar shumë orë. Ky është lajmi që ne morëm në orët e para të mëngjesit. Këtu në spitalin e traumës gjithsej
kanë marrë shërbimin mjekësor 230 të lënduar, tashmë 31 janë të shtruar dhe 8 prej tyre në observim. Një lajm i mirë është që 17 vjeçari Ram Lala i familjes Lala nga Thumana, pra familja nga Dibra që jetonin 3 vëllezërit, është në gjendje të mirë shëndetësore. 4 prej tyre nga 9 dolën, po vetëm 17 vjeçari ja ka dalë, ndërsa 5 të tjerë janë ende nën gërmadha. Një lajm tjetër i mirë është që paktën në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme rreth orës 1:30 të mëngjesit, ku doli dhe trupi i 25 vjeçarit, një sekond të lexoj pak emrin, ju lutem. Klajdi Qato. Si? Klajdi Qato? Klajdi Qato, po, më falni. Klajdi Qato, fal zotit, është mirë, është egzaminuar, ka bërë grafit në spitalet e Durrësit dhe ka shkuar në shtëpi. Ai ka qenë poshtë rëndive shtëpiake. Diçka e ka ndihmuar atë djalë që në gjitha ato orë teksa kërkoi të mos të merrte lëndime të forta, edhe ka qenë fati i tij që ta ketë jetën e gjatë, dash Zoti të jetë kështu. Sidomos në rastet kur flasim që orët kalojnë edhe personat që janë nxjerrë nga rrënojat, teksa orët kalojnë, ka një lloj probabiliteti për fat keq më të ulët për të dalë gjallë. Ky është lajm i mirë përpos lajmeve të këqija, edhe mua më vjen keq teksa një gazetar shkon në spital edhe për të marrë informacionin, ka gjithmonë një lloj frike se do raportojnë në fakt edhe lajmin me cilin ti e hape këtë lidhje, por që Sajmiri ndjes past është një ndër 9 persona që mbaheshin në mbikëqyrje intensive apo jo, që thotë mbeten 8 persona që janë ende në rrezik, që thotë nuk mund të flasim ende por që ja kanë hedhur, apo jo Rudina? Jo, janë në gjendje të rënduar, Isli. Madje një informacion sa për më erdhi Lindita Cara, e cila u nxorr dje nga rënojat rreth orës 19:30, është në gjendje të rënduar. Në kontaktin që kam pasur me mjekët, janë rënd, janë dëmtuar gjymtyr. Disa për tyre është dëmtuar pjesa e pasme e kokës, janë shtypur organet. Janë rënd, po dashë Zoti ata ja hedhin dhe shpëtojmë. Gjithkohës jemi në kontakt me mjekët, me familjarët këtu, të cilët janë mbledhur, thonë, edhe pse disa për tyre kanë humbur 2 familjarë, lutën i drejtohen Zotit që të shpëtojnë paktën personat që ndodhen këtu në spitalin e traumës. Si ka qenë situata me mjekët, me personelin, kanë qenë gatishmëri këto 24 orë, si ka ecur puna aty, Rudina? Mjekët 24 orë në gatishmëri. Dhe familjarët vetë nuk janë ankuar. Kjo ishte një tragjedi, ishte pjesë e natyrës. Edhe pse fluksi ka qenë shumë i madh, duhet themi që vetëm ditën e djeshme ka pas 600 të lënduar dhe 230 për tyre kanë ardhur në spitalin e traumës. Në fakt, spitali traumës tek ushtaraku është pika kryesore ku janë transportuar që prej ditës djeshme gjithë ata personat lënduar të cilët kanë patur nevojshme të marrin ndihmën e parë, sikurse janë edhe pjesa e shtruar, kështu që unë kam qenë në kontakt çdo ditë për arsye personale edhe me atë godin shëndetësore, është bërë e mundur edhe që të nxirren personat e tjerë të cilët nuk kanë qenë në nevojë urgjente për të marrë shërbim në mënyrë që të lirohen të gjitha ambientet për të akomoduar dhe për të mirëpritur të gjithë personat e lënduar që vijnë, kështu që është bërë një lloj koordinimi i mirë, por më shumë për të kuptuar që ka patur një mbikëqyrje 24 orë me staf të shtuar siç është e nevojshme dhe ashtu sikurse nga ministria premtuan se do të funksiononte. Ka funksionuar pjesa e qytetarëve të cilët nuk ishin shumë të lënduar, mjekimin e tyre mjekësore kanë marrë në Durrës, Isli, një pjesë tjetër ka shkuar dhe në qendrën spitalore universitare në Tereza, ndërsa ata që kanë qenë pak më të rënduar ose në gjendje më të rëndë shëndetësore kanë ardhur pranë urgjencës së traumës. Mjekët thonë që tani nuk ka ardhur askush, por ata kanë frikë se personat që do të vinë pranë kësaj urgjence do të jenë shumë rënd, pasi mungesa e ajrit, pesha e betonit mbi to, e inerteve, do ta rëndoj shëndetin e banorëve të Thumanës, të Durrësit, ku ende kërkohet në ato gërmadha. Edhe pse me shpresë lutemi të gjithë që
që mos ketë më viktima. Rudina, të falenderojmë për informacionin dhe besojmë që do jemi sërish bashkë në një lidhje drejt për ditur nëse do të ketë të tjera informacione dash zotit. Na sinjalizo meqense ti je lokalizuar tek spitali traumës për çdo lloj të reje që vjen nga aty dhe lidhemi sërish bashkë. Punë të mbar. Dhënsha lajmin e mirë. Faleminderit. Të lumt goja. Rikthehemi në studio, jemi me Ariana Relin, mjeke psikiatre, për diskutuar edhe post-traumën e gjithë kësaj situate e parë nga këndvështrimet ndryshme, por Ariana do shkëputem vetëm për pak publicitet dhe rikthehemi në program. Mos u largoni. Rikthehemi live në Wake Up edhe ashtu siç ndoqet nga lidhja që ne patëm me gazetarin ton Andi Tufën, ku folëm me sismiologun për të na dhënë një informacion më qartë. Në Korral ndodhi edhe pikërisht lëkundja tjetër e fortë që ndodhi në shtetin fqin në Greqi, që sigurisht që krijon një farë paniku të shtuar edhe për situatën në Shqipëri, edhe pse sismologu dha një informacion të qartë mbi atë se si do devijojnë pikërisht goditjet pas goditjes së parë të tërmetit, duke konsideruar nga ata një proces natyror të nevojshëm për të shkarkuar gjithë energjinë e akumuluar. Është shënuar deri më tani të paktën nga të dhënat zyrtare që raportohen nga aplikacionet e shumta në lidhje me tërmetet, se tërmeti i ndodhur në orën 8:23 minuta në shtetin fqin në Greqi ka qenë 5.8 ball, një tërmet i fortë që shpresojmë që edhe atje mos të ketë patur dëme, të paktën deri më tani nuk ka raportime zyrtare. Po edhe pse kanë kaluar shumë pak minuta që nga rënja e tërmetit në shtetin fqin, kryesisht ka qenë tronditje e madhe në zonën e Kretës, edhe raportohet gjithashtu se janë prekur edhe zonat e Peloponezit dhe Athinës. Pikërisht ky tërmet i orës 8:23 minuta është ndjer edhe në zonën e Gjirokastrës për shkak të afërsisë. Njoftimi është dhënë nga Instituti Euromezetar, është konfirmuar atje, por ne e morëm informacionin nga Instituti Sismiologjik, teksa kryem një lidhje ashtu sikur se kemi bërë gjatë gjithë ditës së djeshme edhe sot me qendrat ku mund të marrim informacion, që thotë me zonat e prekura nga tërmeti, edhe deri tek Instituti Sismiologjik për të dhënë një informacion disi më të detajuar, edhe një informacion më të qartë, edhe për të përpjekur për të gjetur një lloj qetësie, sidomos artikuluar nga një ekspert si Edmond Dushi, pikërisht nga zyrat kryesore të Institutit Sismiologjik. Epiqendra ka qenë 74 kilometra në perëndim të Çanjas, pikërisht tërmeti orës 8:23, teksa ne ishim edhe në transmetim në shtetin grek. Dhe teksa jemi përpjekur sjellim informacionin më të ri, teksa ka kaluar më shumë se 24 orë nga rënja e tërmetit, jemi duke bërë një bilanc të situatës edhe një panoramim të qartë edhe nëpërmjet gazetarëve të cilët kanë qëndruar non-stop për krah rrënojave për të parë edhe nga afër edhe vizualisht operacionet e kërkim-shpëtimit për të nxjerrë trupat që ende ngelen, teksa na raportuar që kanë ngelur edhe trupa. Familjarët kanë raportuar se mungojnë ende pjesëtar familjesh të cilët po përpiqen edhe në këto orë të këtij mëngjesi për të nxjerrë nga rrënojat. Ndërkohë që ne shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë edhe në këtë moment me Sidorela Gjoni, e cila ndodhet ende në Durrës dhe do të na raportoj se çfarë ka ndodhur atje me operacionet dhe si ka vijuar operacioni kërkim-shpëtimit për të tjerë persona që janë të raportuar ende të ndodhur në rrënoja. Sidorela, na dëgjon besoj. Por, në fakt siç u tregova edhe pak çaste më parë, janë të shumta forcat që po merren me shpëtimin, të paktën tentojnë të shpëtojnë ashtu siç pretendon pronari i hotelit Miramar, jetën e një ish punonjësi 55 vjeçar. Ajo është që pretendojnë të bëjnë në këto çaste forcat shqiptare, krah atyre maqedonase, turke dhe kosovare. Vetëm pak minuta më parë, rreth 15 minuta më parë, ja kanë dalë të shkëpusin me anë të mjeteve të rënda të gjithë tavanin e katit të tretë dhe po tentojnë me ritme të shpejta të pastrojnë zonën në mënyrë që të kenë një pamje më të qartë. Ka qenë drejtuesi kryesor i forcave turke, ai i cili ka këmbgulur që të përdoret mjeti i rënd në mënyrë që të mos vonohen duke e shkëputur pjesë tavanin e katit të tretë, por ta heqin atë në mënyrë të plotë të menjëhershme dhe duke marrë një risk përsi,
sipër, ja kanë dalë, ta largojnë tavanin në mënyrë pa krijuar dëme më të mëdha dhe në këto momente po punohet me ritme të shpejta që të pastrohet e gjithë zona në mënyrë që të kenë një pamje më të qartë të gjithë pjesës së katit të tretë. Ajo që dua të theksoj është se në orët e para të mëngjesit, forcat austriake kanë afruar një qenë të specializuar në këtë zonë dhe ashtu siç është mësuar të paktën nga çfarë më kanë komunikuar forcat shqiptare është se qeni ka dhënë sinjalin se ka ende një person në atë zonë. Kështu që është lokalizuar vendodhja e personit për shkak edhe nga ndihma që vjen. Dhe për shkak se të paktën duke marrë shkas jo vetëm nga qeni austriak, por edhe nga forcat turke, ata po përpiqen që në zonën ku mendohet që është personi, 55 vjeçari që kërkohet për e çuditshme në fakt është që kërkohet shumë nga pronari i hotelit i cili pretendon se është realisht atje 55 vjeçari dhe i çuditshëm është fakti që nuk ka familjar të tij të cilët të interesohen apo të jenë këtu pranë për të pritur. Po, nuk ka familjar të tij dhe kjo është ndoshta gjëja më e çuditshme të paktën. Derisa zgjidhet si le të themi si mister. Sidorela, personat që ne po shohim duke bërë gërmime, kërkime janë cilës komësi përkasin, pra ndihma nga po na vjen? Po. Janë forcat turke, të cilat në fakt kanë marrë përsipër të gjithë situatën dhe ato shqiptare. Duhet të theksoj që punojnë domethënë me radhë, nuk është se punojnë të gjithë palët për njerë, por në momentin që është larguar pjesa e tavanit të katit të tretë, janë bashkuar të gjitha forcat, edhe ajo maqedonase dhe kosovare, dhe ajo turke dhe shqiptare. E qartë, Sidorela, urojmë që të vijohet mbarë me këtë operacion nga gjitha forcat që në fakt nuk kanë ndaluar gjatë gjithë natës duke punuar në kërkim të personave që janë ende në rënoja, ashtu siç ti deklaron edhe për 55 vjeçarin që pretendohet se është aty si garanci kjo e dhënë nga pronari i hotelit që mendohet se ka patur edhe kontaktin e fundit duke qenë i sigurt se ai ndodhet në fakt në godinë dhe le të urojmë që do të shpëtohet. Dëgjojmë dhe lidhemi sërish nëse do të sinjalizosh për ndonjë tre aty nga vendngjarja Sidorela, të përshëndesim. Ndërkohë, vetëm pak minuta më parë në program patëm një lidhje nga spitali traumës, nga ku është me interes për të marrë informacionin mbi gjitha kur dim që përveç njerëzve që marrin ndihmën dhe kanë marrë ndihmën mjekësore aty edhe ishin në fakt 9 persona të cilët ndodheshin në mbikëqyrje intensive për shkak të gjendjes së rëndë. Njëri prej tyre për fat keq Sajmir Gregu, kolegja Rudina Muça na raportoi në orët e para të mëngjesit ka ndruar jetë si pasojë e plagëve të rënda të marrësh, pasqyruar edhe tek Top Vis Channel.tv informacioni që morën wake up, por pa bërë publik emrin i cili u artikulua dhe u konfirmua edhe nga burimet spitalore që është pikërisht i riu Sajmir Gregu që nuk ja mundi dot t'i dalë plagëve të marra nga shembja e banesës së tij, kështu që ta përditësojmë këtë informacion edhe në faqen Top Vis Channel.tv, pra shkoj se artikuluam live në program. Dhe në fakt janë 27 viktimat raportuar deri më tani, 650 të lënduar, 47 të shpëtuar. Ende vijojnë kërkimet në Thuman dhe Durrës pas tërmetit, prandaj dhe ne në çdo moment jemi në lidhje drejt për së drejti me gazetarët tanë atje për të na dhënë informacione në çdo sekond, pasi dyshohet se ka ende 20 persona që rezultojnë ende të humbur, të cilët mund të ndodhen ende në rënoja. Janë gjetur persona të pajet në rënoja dhe në mëngjesin e sotëm, ashtu siç edhe Isli raportoi, edhe ne u informuam këtë mëngjes nga gazetarët tanë, cilët kanë një informacion më të saktë nga vendngjarjet aty edhe ku ndodhen përgjatë gjithë ditës së dieshme, përgjatë gjithë natës edhe këtë mëngjes janë të gjithë në raportim live të drejt për drejt për të dhënë çdo sekond një informacion lidhje me situatën edhe atë se si vijon gjendja nga operacionet e kërkim-shpëtimit. Jemi duke përjetuar një situatë ashtu sikur se ka ndodhur ditën e dieshme shumë të rëndë edhe në këtë mëngjes të kësaj të mërkure kur ka kaluar një ditë që nga goditja e fortë. Jemi duke bërë këtë bilans për të kuptuar se sa janë shanset për të gjetur nën rënoje që është një proces realisht i vështirë, sidomos kur ka kaluar pak kohë edhe përpos ndihmës nga forcat jashtme edhe nga shtetet përreth nesh. Kanë ofruar ndihmën e tyre, i rikthejmë edhe një herë lajmit që preku Greqinë edhe tërmetin atje.
është rreth orës 8:23 në këtë mëngjesi ka ndodhur një goditje e madhe tërmeti, 6 ballë raportohet në zonën e Kretës, pikërisht nga Instituti Euro-Mesetar, janë prekur zonat e Peloponezit dhe të Athinës, është epiqendra 74 km në perëndim të Kanjas. Për ta dhënë këtë informacion teksa përditësohet më shumë. Ku do të shkojmë tani edhe një herë, i lutem regjis? Tek Klodi Zhivani ndodhet në Thuman, rilidhemi me të. Klodi, po, mirëmëngjes edhe një herë. Po, përshëndetje Isli. Jemi këtu në Thuman tek godina peskaçe, e cila është shëmbur nga goditja e tërmetit dhe aty pas meje dallohen qartë, janë forcat e ushtrisë shqiptare të koordinuara nga specialistët nga Kosova dhe nga ata nga Serbia. Siç duket, tani në këto momente ata kanë pikatur një trup pasi po punojnë duke hequr fillimisht gurët e vegjël për të mos dëmtuar edhe më tej situatën. Duhet theksuar se një punë jashtëzakonisht të mirë dhe të rëndësishme për ne po bëjnë edhe forcat që na kanë ardhur në ndihmë, pasi janë më të specializuara, janë ndoshta nisur nga eksperjenca që ata kanë patur në vite, janë me pajisje më të specializuara, janë me qenë të cilët po gjurmojnë trupat, ndërkohë edhe tek godina tjetër pak metër më tutje po vjen puna, atje siç e thash edhe më parë, dyshohet se mund të jenë 7-8 persona në rrënoja. Klod, ke informacion se cilat janë personat që ndodhen në rrënoja, janë pjesëtar të familjeve që kemi patur deri tani informacion për persona që kanë humbur jetën apo edhe që janë nxjerrë nga rrënoja? Të thënë të drejtë, për momentin jo, nuk e kam këtë informacion, bëhet fjalë nga rrënojat për Ndoshta kemi një shkëputje, jemi në lidhje drejt për drejt, kështu që është më se e kuptueshme që të ketë edhe probleme për shkak të situatës me tërmetin dhe situatës të rënduar, edhe është dëmtuar e gjithë infrastruktura në zona të ndryshme ku edhe kanë qenë goditjet më të mëdha të tërmetit, prandaj dhe mund të kemi nevojë për të rilidhur sërish me Klodian Zhivani, i cili po na tregonte atë se si po ndodhte edhe vijojshmëria me operacionin e kërkim-shpëtimit, ku mendohet, sidomos edhe nga pamjet që ne pam, ku ishin forcat emergjencë cilat po punojnë atje, duket se ka një identifikim dhe lokalizim të një personi dhe vendodhjes së tij nën Gërmadha, ku po punohet që të pastrohet vendi prantin në mënyrë që ai edhe të mundet të dalë më pas pa lëndime të shtuara dhe duke patur një shans për jetën. Nuk e dim nëse ka një njoftim nëse ai është ende në jetë apo jo. Megjithatë, në lidhjet në vijim do të marrim një informacion, shpresoj më të saktë nga gazetarët tanë në terren që janë çdo sekondë atje për të marrë informacionet e sakta. Janë shumë ta familjet që po rrezikojnë të humbin të gjithë pjesëtarët e tyre nga gërmadhat edhe nga tmerri dhe tragjedia ndodhur me këtë tërmet. Ne urojmë që të ketë sa më pak të lënduar dhe viktima që i shtohen çdo moment listës së tragjedisë së këtij tërmeti. Jetët e njerëzve janë të rëndësishme përpos çdo gjëje, ama në këtë tragjedi të prekur kanë qenë edhe disa prej familjeve cilat janë shuar, le të themi, edhe kanë humbur jetën një pjesë e mirë e antarëve të familjes, çka ka sjell edhe tragjedinë me të cilën po përballen këta persona. Dhe teksa orët kalojnë. Megjithatë, ne kemi patur lidhje nga Durrësi, aty ku ende po kërkohet nën gërmadhat e godinave dhe të banesave të shembura për jetë, sikurse janë sinjalizuar edhe forcat e operacionit të shpëtimit se ka ende persona nën rrënoja, edhe pse kanë kaluar orë që për fat keq na i ulin shpresat për të gjetur dhe për të nxjerrë të gjallë prej. Andej kemi patur lidhje edhe nga spitali traumës për të mësuar se si është gjendja e gjithëve atyre që janë drejtuar institucionet shëndetësor për të marrë ndihmën e radhës. Kemi patur një humbje jete nga 9 personat që mbaheshin nën mbikëqyrje, 8 prej tyre vijojnë ende të jenë nën survejimin të rrept të spitalit edhe personelit
shëndetësor atje, ndërkohë që një pjesë e mirë mbi 200 kanë marrë ndihmë edhe në orët e para të mëngjesit tek Spitali Traumës, sikurse na raportoi edhe kolegja Rudina Muça pikërisht prej këtij institucioni shëndetësor. Janë 27 viktima të raportuar deri tani, 65 të lënduar, 47 të shpëtuar, ndërkohë që ende vijojnë kërkimet në Thuman dhe Durrës pas tërmetit, pasi dyshohet se janë rreth 20 persona që rezultojnë ende të humbur dhe që mund të ndodhen në Ngërmadha, në Rënoja. Mëngjesin e sotëm janë gjetur në Rënoja të pajet Keli Çupi bashkë me babain e tij, ndërsa në spitalin e traumës humbi jetën Sajmir Greku, 31 vjeçari, që ne raportuam edhe live në lidhjet tona të drejt për drejta. Një tjetër tërmet u shënua i fort në shtetin Fshinj, u ndjet deri në Gjirokastër. Ishte një tërmet që sigurisht që lëkund edhe shton panikun edhe në Shqipëri, i shënuar rreth 5.8 i shkallës Richter në Greqi. Megjithatë, le të shpresojmë dhe të urojmë që do të ketë një informacion më të saktë rreth gjithçka po ndodh edhe gjatë ditës sotme edhe në shtetin Fshinj, dhe shpresojmë që mos ketë dëme atje. Kemi Andi Borën sërish në lidhje tani. Andi, rilidhemi me ty. Kemi treja Andi aty nga vendi ku ndodhesh? Ndryshe nga orët e para të mëngjesit apo edhe nga gjatë natës, tashmë kemi të intensifikuar operacionin e kërkim-shpëtimit nga trupa speciale që kanë ardhur nga Rumania, dhe me sa duket po punohet në 2 fronte. Tashmë është e vështirë të shihet për shkak sepse edhe policia ka krijuar një perimetër sigurie dhe neve nuk na lejon të shkojmë më tej. Por që me sa pash nga një pallat që pata mundësi, shihet punohet në 2 fronte, edhe në pjesën para edhe në pjesën mbrapa. Njërin prej grupeve të kërkim-shpëtimit e pash edhe me barrel, kështu që të shpresojmë që nëse dikush do t'i gjendet, le të jetë gjallë. Ndërkaq që përsa i përket të dhonave për tërmetin, janë rreth 523 lëkundje të tokës që nga goditja e madhe mëngjesin e ditës së djeshme. 4 nga lëkundjet me magnitudë mbi 4.5, përfshirë edhe ngjarjen kryesore 6.3 me magnitudë 6.3, ndërkohë 7 lëkundje janë me magnitudë 4 deri në 4.5, ndërsa rreth 17 lëkundje janë me magnitudë 3 deri në 3.5 deri në 3.9 dhe pjesa tjetër janë poshtë kësaj magnitude. Ndërkaq siç mund të shihet, vazhdon puna, le të themi, më intensifikuar ndryshe nga orët e natës, e cila ka qenë e vështirë edhe për shkak të mungesës së ndriçimit. Duhet thënë se gjatë ditës së djeshme, pasi ra nata, janë detyruar që me gjenerator dhe me projektor të bënin të mundur kërkimin, i cili pati dhe një moment kur u duk sikur gjithçka ndaloi, por me sa duket kërkim-shpëtimi ka vazhduar nga trupat e specializuara të vendit ton, të atyre të Greqisë, por edhe të Rumanisë, të cilët kanë qenë prezent gjatë gjithë kohës. Duhet thënë se është një operacion i vështirë, duke marrë parasysh këtu faktin që ka nisur rreth orës 4 të mëngjesit, 4:30 të mëngjesit të ditës së djeshme, dhe akoma po vazhdon. Pra ora shënon 9:24 dhe akoma operacioni vazhdon. Për sa i përket viktimave, informacionet që un kam janë 4 viktima në total deri tani nga ky pallat, dhe flitet se mund të jenë 3 deri në 4 persona të tjerë që gjenden në Rënoja, por le të shpresojmë që ata të jenë gjatë, duke konsideruar këtu faktin që trupi i njeriu të arrin të rezistojë edhe pa bukë edhe pa ujë për ditë me radhë, dhe le të jetë ky fati i banorëve të cilët gjenden në këto Rënoja. E ke thënë shumë mirë, Andi. Megjithatë dhën këto informacione edhe shifra që janë më rëndësi, edhe sikurse keni dhënë për gjatë 3 orëve të programit, do të vjoni ta bëni të njëjtën gjë fiks edhe kur të përfundojmë ne në orën 10. Ama lidhur me konfliktin që ne e kapëm edhe pak live, lidhi me banorët aty, familjarët, çfarë ndodhi për të na treguar dhe për të na sqaruar pak saktësisht pse nuk u lejua dhe u kërkua që mos filmonit apo mos bënit fotografi sa i takon, teksa po përpiqeshin forcat e shpëtimit për të nxjerrë trupa nga Rënoja. Çfarë ndodhi? Duhet thënë që familjarët normalisht edhe kjo e kuptueshme kanë qenë të tensionuar, pasi janë pikërisht ata që presin që nga Rënoja të dalin familjarët apo të afërmit e tyre, dhe ndoshta prezenca e medias, e cila le të themi ne kemi pasqyruar gjatë gjithë kohës edhe në ndihmë të tyre, ndoshta i ka vendosur pak në siklet kjo pjesë dhe kanë kërkuar që mos të jenë të ekspozuar, pasi halli i tyre është tjetër kund.
por që ne kemi mirë kuptuar dhe u larguam, por duhet thënë se patëm edhe një përplasje me policinë e shtetit ku u tha se duhet të largoni menjëherë nga kjo zonë, është urdhër, pra dhe u detyruam që të largoheshim dhe jemi pikërisht në këtë zonë ku ndodhemi ne tani dhe është krijuar një perimetër sigurie. Edhe qytetarët është e vështirë të kalojnë në anën tjetër të rrugës edhe nëpërmjet trotuarit. Andi, ke një informacion pse ishte ky urdhër? Përse duhet largoheshit? Le të them që nuk u kuptua përse erdhi ky urdhër nga ana e policisë. Do të thonë që pak më herët ka qenë prezent edhe drejtori i policisë së shtetit Andi Beliu, edhe mbas këtij momenti u detyrua që të krijojë edhe perimetri i sigurisë, por që ka ardhur nëpërmjet shqetësim ka ardhur për sa i përket fotove. Për sa i përket fotove që po bënte njëri prej fotografëve që ishte prezent këtu. Por që nuk dim saktësisht nëse ky urdhër është dhënë për shkak sepse po vjon operacioni i kërkim-shpëtimit edhe ndoshta gjithçka kërkohet të mbahet, le të themi, pra banorët e prekur nga tragjedia nuk duan, Andi, që të publikohen fotot e familjarëve të tyre, të cilët nxiren nga gërmata. Kam përshtypjen që kjo është e gjithë. Mëse qartë. Kam përshtypjen që kjo është e gjithë, prandaj është edhe kërkuar. Mëse kuptueshme. Prandaj është edhe kërkuar që të krijohet ky perimetër sigurie. Qytetarët ne mirë kuptuan dhe prandaj po qëndrojmë në këtë pozicion. Në mënyrë absolute. Andi, ne të falenderojmë edhe për këtë lidhje të dytë, edhe punë të mbarë, sepse ju do të vazhdoni që ndroni aty për të ndjekur hapasapi edhe vijimin. Ishim me Andi Borën, kolegun e Top Channel, gazetarin i cili informoi sikur se ka bërë përgjatë edhe ditës djeshme, edhe sot rreth më trejave, edhe teksa duket që një pjesë e mirë e njerëzve janë nxjerrë nga rënojat dhe teksa vijohet, kërkohet për persona të tjerë të sinjalizuar që mungojnë, ashtu sikur se edhe kolegja Sidorela Gjoni raporton po nga Durrësi vijon në një situatë ndoshta në dukje më e qetë, por goxha e nder, vijimi për të gjetur ende trupat nën rënoja. Sigurisht me një forcë shtuar edhe nga shtetet tjera të cilat kanë vënë në gatishmëri dhe në dispozicion emergjencat civile të tyre për të ndihmuar qoftë edhe nëpërmjet burimeve njerëzore, por edhe me qenë të specializuar të cilët në situata të tilla edhe në kaos të tillë vinë jashtëzakonisht shumë në ndihmë. Ka patur një sensibilizim të gjerë në fakt të gjitha vendeve të BE-s dhe jo vetëm për t'i ardhur ndihmë Shqipërisë në këto ditë vështira, por sigurisht që vlen që t'ju rikujtojmë edhe një herë se është ky momenti për që të gjithë bashkë edhe për t'u sensibilizuar në ndihmë të gjithë banorëve që janë në këtë gjendje të rënduar për shkak të tërmetit, kanë humbur shtëpitë e tyre edhe në fakt jo vetëm edhe familjar. Prandaj gjatë gjithë kohës në transmetim ju keni edhe numrat e llogarisë të vëna në dispozicion nga Top Channel, ku do të mund të bëni donacionet tuaja që do të shkojnë të gjitha në mënyrë transparente dhe kontrolluar në ndihmë të familjeve dhe të banorëve që gjenden në situatë të jetë kritike. Ka patur dhe familje të prekura më shumti nga kjo tragjedi edhe në numër. Siç mund ta keni ndjekur hapasapi tragjedin e familjes Lala në Kënet Durrësit, një prej zonave më të prekura dhe një tragjedi që ka prekur të madh e të vogël në fakt. Të gjithë atyre që kanë qenë për fat keq në godina të cilat janë shembur, edhe sidomos tek familja Lala, Sadete Lala, e cila është nxjerrë në fakt herët e pajetë nga rënojat, nën e 3 djemve që jetonin në fakt në të njëjtën banesë. Ilir Lala ishte prej kohësh i paralizuar, është nxjerrë pa jetë. Griselda Lala, motra e Ramës, Ram Lala mendohet 15 vjeç, ndodhi nën rënoja. Marieta Lala, nusja e djalit Sadetes. Emilio Lala, që është një tjetër antar i familjes. Amelia Lala, Dionis dhe Dionisa Lala janë binjak, cilët kanë qenë nën rënoja. Një nga të vetmit shpëtuar nga familja ka qenë pikërisht 17 vjeçari, i pjesëtar i kësaj familje, dhe duke përmendur familjen Lala, për fat keq një tjetër familje e shuar nga kjo tragjedi kanë qenë familja Cara. Hasan, Albert Cara, Almiri, Fatmira, bashkëshorti i Albertit, Erisa, e fejuar Almirit, Stella Sedajana, ndërsa Lindita Cara ndodhet në gjendje të rëndë, sikur se raportoi edhe kolegja Rudina Muça nga spitali i traumës. Këto janë dy familje të cilat janë prekur më shumë në numër për fat keq, edhe kemi raportuar. Dhe të identifikuara deri tani, të paktën se ka ende që janë në rënoja dhe nuk dihet se sa janë fiks në numër, dhe cilët mund të jenë edhe familjet edhe personat që
janë atje të paktën deri tani nga lidhjet tona direkte nuk kemi mundur të marrim një informacion sakt apo emra konkret të personave që janë ende në rënoja. Po, dhe një prej vështirësive në fakt ka qenë edhe identifikimi përpos vështirësisë, se mos gjatë ditës djeshme për të nxjerrë një pjesë të mirë të trupave, duke shpresuar se do dilnin të gjallë nga rënojat, edhe më pas identifikimi i personave të shpallur si të vdekur nga tragjedia ka qenë një punë më vete, e cila ka ndodhur dhe është realizuar orë pas ore gjatë ditës djeshme. Megjithatë, siç Ori e tha, ka ende persona që presin të identifikohen në morg, është bërë thirrje edhe për këtë. Ka shumë pak publicitet tani, edhe rikthehemi në program. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, kësa orë shënon 9:35 minuta, edhe përpara se të shkojmë në një lidhje direkte tek spitali i traumës ku na pret kolegja Rudina Muça, do t'ju sjellim në vëmendje edhe një prej rasteve, sikurse kanë qenë fakt çdo histori e familjeve të prekura nga kjo tragjedi, edhe historinë tragjike të asaj që mendojnë fakt nuk do të përfundonte kaq keq, por ja që kështu ndodhi, është historia tragjike e Diena Meçes që në fakt u nxor e gjallë nga pallati 6 në Durrës, aty ku ishte bllokuar nën rënoja. 30 vjeçaria fatkeqësisht humbi jetën më pas në spital, ishte viktima e 4 nga qyteti i Durrësit që ndroi jetë si pasojë e këtij tërmeti, por për fat keq për familjen e saj shkon përtej saj më herët përpara se të ndronte jetë 30 vjeçaria nga Durrësi humbi edhe vajzën 8 vjeçare në fakt nën rënojat e tërmetit. U bë një përpjekje e jashtëzakonshme për më shumë se 14 orësh për të nxjerrë trupin e 30 vjeçares nga forca speciale. Renea më pas u dërgua menjëherë për të marrë në spital ndihmën mjekësore. Më pas u bë mundur që të nxirrej nga rënojat edhe trupi i pajet i vajzës saj 8 vjeçare, ndërkohë që disa vite më parë në 2015 kjo familje kishte humbur edhe kryetarin e familjes Diana kishte humbur bashkëshortin, kështu që në këtë formë shuhet edhe një familje tjetër prekur nga tërmeti, duke risjell rastet le të themi më tragjike, sikur mos ishte më shumë tragjike se ç'është kjo situatë të familjeve të cilat kanë nevojur më shumë lidhur me tërmetin që preku vendin ton ditën e djeshme. Jemi gati në këto momente për të shkuar në spitalin e traumës. Atje është kolegja Rudina. Rudina, dëgjohemi dhe shihemi edhe një herë. Isli, po, u mundova të kontaktoj me familjarët të lënduarve, po duke marrë parasysh situatën e tyre, duke menduar se sa të rënduar janë ata psikologjikisht, nuk arrin dot të na flasin, të na thonë se si është gjendja e familjarëve që kanë të shtruar pranë spitalit të traumës. Një gjë të tillë duhet ta kuptojmë pasi ata sa po kanë përcjell një person, sa po kanë ndërruar jetën dhe me shpresë që personi që kanë këtu të bëhet mirë, janë të traumatizuar, ndërlot në sy thonë që nuk kemi dëshirë të flasim. Pak më parë pata dhe kontakt me familjarët e Lindita Carës, një familje që pati shumë persona që ndërruan jetë, afërsisht 4 persona, siç e raportoi dje dhe kolegu ynë Muhamet Veliu në Thuman. Familjarët nuk preferojnë të flasin për median, ndërsa mjekët thonë që po jemi në gatishmëri të plotë, sidomos vëmendja e madhe është tek personat të cilët janë në dhomën e observimit, të cilët janë të rënduar. Po, Rudina, siç e raportuam edhe pak më parë, 8 janë personat apo jo, e konfirmon, 8 janë personat që janë në mbikëqyrje intensive nga mjekët? Po, 8. Numri vazhdon të jetë 8 dhe urojmë që t'ja hedhin. Edhe pse thonë që mjekët thonë se janë më shumë të rënduar. Përveç familjarëve të cilët e kanë shumë të vështirë dhe është më së kuptueshme të japin një prononcim apo të gjejnë fjalë për të folur për median edhe për mikrofonin ton, a ka një prononcim të mjekëve ndoshta edhe jashtë mikrofonit, më sa ti mund të kesh kuptuar, edhe pse ata janë profesionistë në gjendje të tillë të rëndë, ndonjëherë gjua jo verbale flet. Ke arritur të kuptosh se çfarë perceptime apo çfarë pritshmërie kanë ata në lidhje me personat që janë duke luftuar ende me vdekjen në këto momente? Isli, gratë janë të veshura me të zeza, burrat qajnë, situata atyre është shumë e rënduar. Ka nga ata që nuk nxjerrin dot zë, që nuk kanë fuqi të nxjerrin zë. Po nga mjekët ka arritur të kuptosh diçka?
Rreth situatës personave që janë më rënd. Po më thonë që lindita, sikur është përmirësuar gjendja e saj shëndetësore, lindita Carës, por vazhdon të jetë e njëjtë. Numri të shtruarve është 31, ata që janë observime është 8. Nuk ka ardhur asnjë lënduar tjetër pranë spitalit të traumës, edhe pse siç e dini nga kontaktet që keni pas me kolegët e tjerë, që forcat e shpëtim kërkimit vazhdojnë dhe të kërkojnë jetë. Rudina, ndërkohë, a keti një informacion se cilët janë personat, 8 personat që ndodhen në rrezik për jetën ende? Jo, nuk mund ta themi dot këtë. Jo. Mjekët thonë që janë në gjendje të rënduar, por as ata nuk e thonë që janë në rrezik për jetën ose nuk mund ta themi dot. Po cilët janë personat, emrat? Emrat t'ja u them, ndoshta mund të bëjmë një lidhje të dytë që do t'japim pak kohë. Të siguroj emrat, nuk duam të bëjmë gabime, gjatë situata është e rënduar dhe duhet jemi shumë korrekt në informacionin që shpërndajmë, dhe se dim që publiku pret të informohet, janë të gjithë në maks si është gjendja tyre, ashtu si të gjithë duam që t'ja hedhin kësaj situate. Jo, vetëm nëse menduam dhe ta përcjellim si informacion vetëm nëse do të ishte i konfirmuar nga mjekët, sepse do të ishte mungesë profesionalizmi, gjë që nuk e kemi bërë për të përhapur panik apo për të shkaktuar dhimbje tek ndonjë familje që në një farë mënyre ka kontakt edhe me informacionin që përcjellim, kështu që do të kërkonim informacion vetëm nëse do të ishte i zyrtarizuar nga spitali. Verifikoj edhe na thuaj në vijim nëse do të kemi një lidhje tjetër apo edhe gjatë ditës pasi transmetimi sigurisht do të vijoj minutë pas minute. Faleminderit Rudin, do dëgjojmë sërish. Patjetër. Sapo të kemi një të re, rilidhemi. Faleminderit ti për punën që bën edhe për informacionin që përcjell, sikurse kemi informacion që edhe gjatë natës ka patur edhe pranit të institucioneve edhe të zyrtarëve të lartë, cilët janë përpjekur për të dhënë një koordinim të situatës, sidomos për të menaxhuar këtë veprimin konkret në terren, ku është pjesa edhe më e vështirë për të arritur dhe për të sinjalizuar në rënoja një pjesë e mirë e cilave tani më është hequr nëpërmjet edhe fadromave apo mjeteve më të rënda, edhe duke shpresuar që do të kemi, ju e dini, shpresa vdes e fundit, edhe gjithmonë operacioni dhe qëllimi i këtyre forcave edhe të shtuara tani më në këto orë është për të gjetur persona ende në rënoja edhe për të dhënë ndihmë aty ku është e mundur. Respekt dhe për gjitha forcat e emergjencës, forcat e policisë, të gjitha ata cilët janë atje, grupet e shpëtimit, dhe nuk kanë ndaluar asnjë çast punën e tyre të palodhur dhe të kudo ndodhur në këto orë të vështira, në fakt ku çdo minutë mund të bëjë diferencën për jetën e banorëve të cilët ndodhen ende në rënoja dhe operacionet të vijojnë ende për të shpëtuar këdo ndodhet në ngërmadha. Ne ju kemi dhënë në çdo moment edhe shifrat atyre se çfarë janë raportimet zyrtare situatës, ndërkohë që të tjerë banorë janë të pozicionuar në tenda duke u munduar të marrin edhe ndihmën e parë për shkak se janë jashtë banesave të tyre dhe patjetër që në panik për të ardhmen, por jo vetëm, edhe për ditët që vinë në vijim për atë se si do të vijojë. Kemi ministrën Belinda Balluku në linjë telefonike tani. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni në program. Ju keni qenë fakt gjithë natën duke koordinuar ndërhyrjet, duke shpërndar ndihmën në Durrës edhe në Thuman, dy prej zonave më të prekura. Çfarë masash janë marrë edhe çfarë po ndodh aktualisht në këtë mëngjes, Belinda? Atëherë, gjithë kabineti qeveritar, pra gjithë qeveria ka qenë në këmbë shumë prej orës 3:57 të ditës djeshme, dhe nuk kemi rreshtur asnjë moment, as unë as kolegët e mi dhe as varësit tanë, pra zëvendësministra, drejtorët e varësisë dhe gjithkush ka qenë në terren. Qeveria ka një plan të saktë, pra përveç faktit që dje u menaxhua situata emergjente dhe shumë tragjike, për të thënë drejtën, një situatë që nuk e kemi provuar më parë, pavarësisht se kemi filluar të krijojmë një eksperiencë për sa i përket tërmeteve. Ky është tërmeti i tretë, fatkeqësisht. Ky është tërmeti i tretë i 2019-s. Pra, le të themi, nuk jemi përballur më me kaosin se si
mund të zgjidhim proceset logjistike, por nga ana tjetër kjo ka qenë një eksperiencë shumë e rëndë për gjithë ne, që mua më duhet të them që askush nga ne nuk do të jetë më njësoj, duke filluar që mbrëm. Me çfarë kemi parë, çfarë kemi përjetuar, pasi që të gjithë ne jemi prindër, jemi motra, vëllezër, etj. Ju kam dëgjuar pak më parë që jeni referuar disa rasteve specifike, cilat janë edhe më të rënda nga sa pasqyron media, pra nga ana njerëzore, nga ana emocionale, të gjitha ato ne i kemi përjetuar. Problemi është që në rastin e qeverisë, në rastin e anëtarëve të kabinetit, përveç pjesës njerëzore, duhet pjesa menaxheriale që funksionojë sa më mirë. Çfarë ndodh në këtë pjesë, zonja Balluku? Si është situata aktualisht e cilat janë masat që janë marrë? Pikërisht. Atëherë, kampjet janë ngritur me një herë dje, si në zonën e Durrësit, si në zonën e Thumanës. Nuk pretendojmë që njerëzit janë të kënaqur me shërbimin, pasi aty nuk është hoteleri, janë kampe emergjence të ngritura në momente emergjence, ne nuk kemi përgatitur klubie një tërmet. Okej, po flasim për gjërat bazike gjithmonë, sepse dikush pretendon vetëm gjërat bazike që thotë për tu patjetër të gjërat bazike janë ofruar, për tu veshur edhe për të ngrënë diçka, për të marrë fëmijë. Janë ofruar të gjitha gjërat bazike, si për të strehuar, si për të veshur, si për të mbuluar dhe si për të ngrënë. Por ajo që është ndryshe nga herët e tjera, këto kampe do funksionojnë deri sonte, pra, me mbylljen e ditës të mbyllen dhe kampet. Pasi ne nesër në mëngjes do të japim një zgjidhje afatgjatë të gjithë familjeve, personave që kanë ngelur të pastre apo që janë pjesë e kësaj tragjedie. Ky është lajm i mirë, pra. Do me thënë kampet, ne sapo ne kemi përfunduar mbledhjen e qeverisë, kampet nuk do të jenë aty për të vazhduar për të qenë, por me tepër nesër pritet mot i përkejsuar në shmisën e territorit, kështu që kampet përfundojnë le të themi misionin e tyre pak orësh, ditësh, sonte në mesnatë. Kështu që duke filluar që nesër mëngjes, qeveria ka një plan, të gjithë të dëmtuarit do të sistemohen në mënyrë afatgjatë derisa të zgjidhet problemi, që do zgjidhet kur themi afatgjatë, kemi fjalën pra jo për disa ditë. Por sigurisht duke mos e zgjatur agoninë e tyre larg banesave, pra duke i dhënë një zgjidhje permanente rindërtimit banesës së tyre apo prokurimit një banese tjetër të re, por në ndërkohë, duke pas parasysh se domethënë ne jemi në një sezon të ftohtë dhe po futemi në sezonin e dimrit pas pak ditësh, duke pasur parasysh periudhën e festave që vjen, duke pasur parasysh se flasim për qenie njerëzore, të cilat nuk janë goditur vetëm nga ana materiale, por edhe nga ana emocionale tashmë, qeveria ka një plan masash, të cilat do të bëhen të ditura shumë shpejt, Kryeministri pak shumë i ka thënë, për një zgjidhje sa më të mirë dhe sa më të qëndrueshme për të gjithë të goditurit nga tërmeti. Zonja Balluku, ne përmendëm dy familje vetëm pak minuta më parë që ishin të goditura në numër antarësh më shumë, familja Lala, familja Cara, cili ka qenë rasti më tragjik që keni asistuar ditën e djeshme apo edhe sot, meqense keni qenë në terren dhe shumë afër? Rastet janë të gjitha tragjike, por shuarja e një familje është sigurisht diçka shumë tragjike. Megjithatë, kemi mësuar dje nga grupet e huaja të seçënres të kërkimit dhe shpëtimit që na janë bashkuar, që gjithmonë ka shpresë. Gjithmonë ka shpresë. Edhe aty kur mendohet se nuk ka shenja jete, apo se kanë kaluar disa orë, të gjitha grupet që kanë eksperiencë, qofshin grupet italiane që janë grupe me eksperiencë shumë të madhe dhe me pajisje moderne, qofshin grupet turke të cilat kanë eksperiencë pikërisht për tërmetet, qofshin grupet zviceriane të cilat janë krijuar për të përballuar situatat e urtesheve, por që janë të ngjashme për sa i përket kërkimit dhe shpëtimit të njerëzve. Që të gjithë kanë thënë qartë dhe pastër që gjithmonë ka shpresë, duke na dhënë dhe raste se si pas 6 ditësh janë gjetur në rënojat në Aquila njerëz të cilët konsideroheshin totalisht tashmë të vdekur, janë gjetur të gjallë dhe janë kthyer në jetë, pavarësisht se mund të jenë gjetur në kushte
të vështira shëndetësore. Ky është një mesazh shumë i drejtë dhe shumë i bukur në fakt që të kemi shpresë, të vijojmë, të kemi shpresë, ashtu siç dhe ju po thoni, po zonja Balluku në lidhje me situatën, ashtu siç ju na raportuat edhe pas mbledhjes së qeverisë, do merren masa që personat dhe familjarët të lëvizen nga kampet gjatë ditës së nesër, me thatë apo jo, për të shkuar drejt hoteleve? Jo, unë do mbyllen sonte, ne do mundohemi, më falë që të ndërpres, po do mundohemi të mbyllim gjatë natës së sotme për të mos u përballur nesër me rreshjet. Pra, nesër Shqipëria do jetë në një val. Po do transportojnë që sot gjatë natës, do thotë rreth hoteleve ku është menduar që ata të qëndrojnë. Ku do të sistemohen deri në momentin që banesat e tyre do të jenë të gatshme për t'u kthyer edhe një herë banorëve për të jetuar përfundimisht në to. Qartë. Po, okay, dhe për pjesën e banorëve, sikurse edhe një pjesë e mirë e mediave raportonin për një autobus nisur drejt Kosovës, në fakt me banorë të prekur nga tërmeti nga qyteti i Durrësit, si që thotë do të ketë një lloj koordinimi për të gjithë të prekurit apo për pjesën e mbetur vetëm të kampeve. Si do të bëhet menaxhimi i kësaj liste? Atëherë, lista është për të gjithë të prekurit, sepse ka të njerëz të cilët nuk aksesojnë kampet, sepse kanë mundësi të tjera. Për shembull, shkojnë tek të afërmit apo kanë por që nuk mund të rinë gjatë aty sepse flitet për një zgjidhje afatgjatë. Pikërisht. Kështu që pavarësisht nëse janë shfaqur në kamp apo jo, Bashkia e Durrësit, por më saktë lehtësimi shtabi, sepse tashmë ka një shtab i cili menaxhon si situatën në Thuman ashtu dhe situatën në Durrës, pra dy shtabe të ndryshme dhe bashkitë janë pjesë integrale shumë e rëndësishme, prefekturat gjithashtu, por ama janë shtabe të ngritura nga qeveria. Të dyja shtabet kanë identifikuar të gjitha familjet të cilat kanë tashmë banesa të pabanueshme dhe këtu nuk ka rëndësi nëse janë në kampe apo janë tek familjar apo janë tek miq të tjerë. Kështu që do t'i ofrohet të gjithëve. Zonja Balluku, u shpreh edhe Kryeministri gjatë ditës së djeshme dhe këtë mëngjes në mbledhjen e qeverisë, ashtu siç dhe ju po thonin se familjet e strehuara tashmë në kampe do të lëvizen për të shkuar dhe për të sistemuar edhe në hotele në cilat qeveria do të ketë një marrëveshje. A mund na thoni se ku ndodhen konkretisht këto hotele për afërsisht në cilat zona të Shqipërisë? Atëherë, do të ndodhen padyshim në zonat ku banorët jetojnë, sepse ne nuk mund t'i kërkojmë banorëve të Durrësit të ndrojnë destinacion, fëmijët të ndrojnë shkolla dhe të shkojnë dhe të jetojnë në Gjirokastër. Në hotelet aty pranë, domethënë? Pikërisht. Pra, në zonat ku banojnë, mund të ndryshojë rrezja e zonës, pra mos të jetë në lagjen ku ka shëm pallaci që u shëm, por të jetë 5 kilometra, 2 kilometra, 500 metra më tutje, por padyshim në zonat ku ata kanë ngritur jetën e tyre, sepse në këto momente, përveç gjithçka e tjetër, ata kanë nevojë për mbështetje psikologjike dhe ne nuk mund t'i kërkojmë që të ndrojnë dhe ambient apo të ndrojnë dhe qytet. Do të ishte rëndesë akoma më e madhe, ngarkesë akoma më e madhe për ta. Duke njohur shumë mirë minutazhin e televizioneve dhe duke njohur shumë mirë se dhe ju keni nevojë që ta respektoni atë, do desha të thoya diçka të fundit nga e cila mora vesh kas për të pasur këtë bisedë. Dëgjova gazetarin tuaj i cili foli për se janë vendosur perimetrat e sigurisë. Perimetrat e sigurisë janë vendosur për disa arsye shumë të rëndësishme. E para, kur kanë ardhur skuadrat e ndihmës, pra ato të shpëtim-kërkimit, ata punojnë me parametra të ndryshme, për shkak të profesionalitetit dhe eksperiencës shumë të madhe që kanë. Për këtë arsye kanë kërkuar që të gjitha vendet ku ndodhen rënoja të pastrohen nga çdo lloj prezence e cila nuk është pjesë e skuadrës së shpëtimit dhe të kërkimit. Kështu që kjo është një rregull që kemi respektuar nga të gjithë këto skuadra që na janë vënë në dispozicion në mënyrë solidare nga shtetet e ndryshme. Më e qartë tani, Shumë me të drejtë. E dyta. Fatkeqësisht jam shumë e kujdesshme kur e them këtë, por fatkeqësia e tjerëve nuk mund të jetë një pikë kurreshtje për kalimtarët. Unë nuk e vënë në dyshim që shumë njerëz afrohen edhe me dhimbjen, por ata janë vetëm familjarët. Ndërkohë pjesa tjetër që kërkon të qëndroj aty dhe të shikoj kur del një trup i vdekur, në perceptimin ton, dhe këtë e kemi parë ndodhi dje. Jo, në rregull, vetëm për të bërë një ndërhyrje, zonja ministre, interesimi ishte përse nuk u lejuan më mediat, duke ditur shumë mirë qëllimin e mediave. Tani është e qartë. Tani është e qartë, pa e zgjatur më shumë. Edhe në rastin e mediave, më është dashur dje të dëgjoj, pavarësisht se nuk jam marrë me mediat sepse kam qenë gjithë kohën në terren, por më është dashur dëgjoj edhe disa kolegë apo kolege tuaja
të bënin komente të cilat mund të ngjajnë një histori shumë të dhimbshme, por nga ana tjetër harrojnë që ata njerëz që janë në rënoja kanë pafëm që ndjekin ndoshta në atë moment një emision apo një gazetar në televizor. Sigurisht, ne jemi shumë të qartë për punën që bëjmë edhe, sikurse jeni e qartë edhe ju zonja ministre. Ne të paktën nga kjo studio dhe nga kjo logo është munduar të përcillet çdo lloj gjë me informacion, me profesionalizëm edhe me saktësi. Orë zvicerane kur i thon. Edhe pse ashtu si dhe shteti dhe mediat nuk është se kanë shumë eksperienca kaq tragjike për Shqipërinë, kështu që le të mirë kuptohemi vice versa në këtë rast, sepse është edhe një çështje personale çdo gazetarit. Po, në ndërgjegje personale. Kam ndjekur gazetaren tuaj të kronikës, që është një gazetare me shumë eksperiencë dhe e kam parë me sa profesionalizëm e ka trajtuar dje çështjen e familjes Lala në Kërnet. E vërtet. Gjë të cilët nuk e kanë bërë gazetarët të tjerë. Pra që zonja Balluku se nuk është rasti besojmë për të dhënë leksione gazetarie, sidomos në këtë moment gjithë gazetarët, ashtu si edhe ju, ashtu si edhe forcat e emergjencës kanë qëndruar atje gjatë gjithë kohës dhe kanë përjetuar gjithçka live, ashtu si edhe të gjithë qytetarët, kështu që me të drejtë është shumë e mirë kuptuar, ne e morëm përgjigjen tonë dhe jemi shumë të qartë që kështu duhet të ndodhë, kështu që dhe nuk ka patur asnjë kërkesë nga gazetarët që të shkelin këto rregulla apo shkojnë për te këtij perimetri, kështu që jemi shumë dakord me këtë pjesë. Pyetja vlente vetëm nëse kishte ndodhur diçka e rëndë për të kuptuar neve pse u vendos një perimetër, por që jemi shumë të qartë edhe fal sqarimit tuaj. Kështu që zonja ministre e fundit. Faleminderit zonja ministre, shpresojmë që të vazhdoni punë të mbar me punën tuaj sa më mbar dhe me lajme të mira, dësht Zoti. Ishim me ministren e infrastrukturës Belinda Balluku në këtë pjesë të fundit të programit. Jemi goxha vonë, ama kemi sjell në këto 3 orë miq informacionin më të ri që vinte nga zonat e nxehta, që thot nga Durrësi, nga Thumana, po ashtu edhe nga spitali i traumës. Ka një vëmendje atje edhe për personat që janë ende në mbikëqyrje trept nga mjekët, për të kuptuar nëse do të ketë përmirësim të gjendjes tyre. Janë persona të cilët po marrin edhe në këto momente që po flasim trajtimin e nevojshëm dhe mbi 30 të shtruar në spitalin e traumës në kryeqytet. Kemi mbritur në fund. Faleminderit shumë që na keni ndjekur edhe keni qenë me ne për gjatë gjithë këtyre orëve. Shihemi nesër. Shihemi nesër në Wake Up në ora 7, mos harroni.